وصحبه اجمعين. Lazim Dawson, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah is for blessed for presence in you. Allah is for blessed today at Tachikan Volmon, the Lahon, the Lahemiet, the Permanatubune, the Grand. Came in there, Chen Lab, Salt in the Post, Kurzan in the room, Sheikh Abdurrahim Bong. Pertainment to Shinni Parayanum, the Lahon, Hadith, the Fitner, was a stroke. Inshallah, kërë kohë të rezervume për pyetje përgjigje mas dersit, ato i bënë në formë shkrume. Edhe një përësi, inshallah, respektoni hoqën, dhe më thonë, me video mos me atë një dëmonë materialin, nëse do një që i soni vetë zonë. Allah është për dertë, shifë, të adhëm fjallin për në përgjigje. Inna alhamdulillah, në ahmeduhu, në nasta'inuhu, në nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Min yahdihillahu fala mudilla lahu. من يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Falënderimi të konë Allahu subhanahu wa ta'ala i cili na udhëzoi në Islam. Dhe falënderimi të konë atij për çdo mirësi, salavatet më të mira dhe paqja të takon profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij dhe ndjekësve të tij në ditën e gjykimit. Vëzë nderuar, sot jemi në një takim për të folur për çështjen e fitnave. Fitnet janë një prej tematikave shumë të diskutuara ndër dietarët. Tema e fitneve është tema e gjerë për cilën ka folur profeti sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe të sakta. Gjithashtu dietarët kanë shkruar libra të shumë për këtë çështje. Dhe unë sot nuk kam mundësi të sjell çdo gjë në lidhje me fitnet, por thjesht desha të kujtoj për disa gjëra që t'jem për kujtim për ne, që t'i kemi parasysh ato për arsye se fitnet janë një prej problematikave më madhështore të cilat e shkatërrojnë njeriun dhe shkatërrojnë të ardhmen e tij tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Tema jonë është hadithet e fitneve. Në më thënë, ne do të diskutojmë sot rreth fjalëve që janë transmetuar nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Edhe disa transmetime gjithashtu që kanë ardhur nga disa sahabë, edhe fjalët e dietarëve rreth temës së fitnave. Së pari, desha t'u tregoj se çdo të thot fitne. Fjala fitne në gjuhën arabe vjen me kuptimin sprov. Çdo lloj sprove e mirë ose e keqe në gjuhën arabe quhet fitne. Unë bluqum bil khair wa sharr fitne. Ne ju sprovojmë juve me të mirën dhe me të keqen si fitne. Kështu thot Allahu subhanahu wa taala, ju sprovojmë me të mirën dhe me të keqen. E ka quajtur Allahu i madhëruar të mirën dhe të keqen fitne. Ndërsa në kuptimin islam, në kuptimin e ngushtë për cilën ne po flasim, fjala fitne quhen. Fitne quhen ato sprova të cilat e nxjerrin njeriu në gjunahe. Ato sprova të cilat përfundojnë me gjunahe, ato i quhen fitne. Ky është përkufizimi i ngushtë për cilin ne do flasim sot. Dhe për arsye se fitnet janë të rrezikshme, prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam neve na ka urdhëruar që t'i kërkojmë mbrojtje Allahut prej fitneve. Transmeton Zejd ibn Thabit radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kërkojini mbrojtje Allahut prej fitneve të dukshme dhe të fshehta. Transmeton Imam Muslimi. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam na urdhëron që ne të kërkojmë mbrojtje Allahut prej fitneve. Dhe ka treguar që fitnet janë dy lloje. Fitne të dukshme, domethënë fitnë të cilat ka mundësi njerëzit në përgjithësi ta kuptojnë që ato janë fitnë, dhe fitnë të fshehta, ato lloj fitnësh të cilat mbasi njeriu nuk i kupton që janë fitnë.
edhe që këtu fillon rreziku i fitnëve, sepse ato janë si helmi i cili është hedhur tek mjalti. Ti mendon se po ha mjalt dhe jesh i ëmbël, por në momentin kur ti e ha ata i të helmon edhe vdes. Edhe në këtë rast kemi të bëjmë me vdekjen e zemrës dhe jo me vdekjen e trupit. Dhe vdekja e zemrës do thotë që njeriu të shkatërrohet, të shkatërrojë lidhjen e tij me Allahun subhanahu wa taala dhe përfundimi i tij tek Allahu të jetë i keq. Këto janë pasojat e fitnëve, prandaj edhe profeti sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar të kërkojmë mbrojtje Allahut prej tyre. Dhe na ka treguar që ato janë dy lloje, të qarta edhe të paqarta. Janë fitnë të dukshme që mund të shikosh çdo kush dhe fitnë të cilat nuk i dallon dot njeriu. Një gjë e tillë, një hadith i tillë gjithashtu është transmetuar edhe nga Busejd el-Khudri, transmeton Ibn Abi Shejbe. Fitnët ndikojnë tek zemra e njerëzit në mënyrë të drejtë për drejtë. Për këtë arsye ato janë shumë të rrezikshme. Sepse fitnët depërtojnë më tek vendi më i rëndësishëm i besimtarit, tek zemra e tij, aty ku është thelbi i imanit. Mu aty ndërhyjnë edhe depërtojnë fitnë dhe shkatërrojnë njeriu. Transmeton Hudhaifa radhiyallahu anhu, thot, kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam se ka thënë, i paraqiten fitnet zemrave. Fitnet paraqiten zemrave. Thot, paraqiten si hasri. Hasr është, ka pasim përdor dikur një lloj qilimi, nuk e di si i thoni në gjuhën tuaj, që bëhet prej fijeve të kashës. Kur thuret e thuren, ato fijet njëra pras tjetër shumë afër. Normalisht do të thonë shumë afër që të bëhet qilim, sepse po që se bën shumë larg, atë domethënë nuk ta mbron nga dyshemeja. Kështu do të paraqiten në fitnën njëra pas tjetrës të ngjitura, vjen një, po sigurisht janë, sigurisht janë qilimi i thurr. Kështu vjen fitna thot, sprova tek zemra. Thot, edhe çdo zemër që i thith ato, që i merr ato këto fitne, shënohet në të një pikë e zezë. Dhe thot, çdo zemri që i largon ato dhe i kundërshton këto fitne shënohet në të një pikë bardhë derisa zemra të ndahet në dy lloje, sepse tek Allahu i madhëruar dhe njerëzit janë dy lloje, o besimtar edhe për xhenet ose mos besimtar edhe për xhenem përfundimisht. Edhe ata besimtarë të cilin e gjysma mund të hynë gjehnem për një farkohë pas e mund dalin, por përfundimisht e ka Allahu gjenet dhe gjehnem, edhe ata që janë për gjenet dhe hynë përfundimisht në gjenet dhe janë për gjehnem përfundimisht në gjehnem. Për këta arsye dhe zemrat janë o zemr e bardh ose zemr e nxirë nga fitnet. Ajo zemr që i kundërshton fitnet, ajo zbardhët. Dhe zemr që i parnon fitnet dhe i thitha të si qiti sfungjeri, që thithë çdo lloj gjëje, ajo zemër nxihet. Edhe përveç të dy zemrave, janë ato zemra që janë në rrugë, duke shkuar ose te kjo ose te kjo. Të gjithë zemrat e njerëzve janë në këtë lloj forme. Pastaj thot profeti sallallahu alaihi wasallam, derisa të bëhen zemra në dy lloje, thot. Thotë e para është një zemër e bardhë, që është si shkëmbi, nuk i bën dëm asaj, kësaj zemre asnjë lloj fitneve, asnjë lloj fitneje. Sa tjetë qilë dhe toka, nuk e dëmtojnë finë të në zemë për desa e shë bardhë, si shkambi. E ka për njësuar profetit sallallahu alaihi wasallam të në zemë me shkambin, e bardhë, i cili është i fortë. Nuk depërtojnë të fitnë. Dhe thotë shkambi që të sofa, një në rabë që në shkambi i cili është i dimuar. Dhe më thënë, nuk në gjitën fitën mas ti për bijen poshtë. Dhe më thënë, asë nuk depërtojnë. Por asë nuk gjithën, por bjën gjitha fitnet po shkëshurës dhe zemrë e besimtarit. Dhe zemrë atjetë, thot, është zezë si fundi i kusis. I keni para kusin, i thoni kusi jo, për jo? Fundi i kusis është në zirë sterë, këshu bëhet dhe zemrë njeriu, dhe kërë në zirë të bëhet sterë. E zezë, ajo atër nuk e njefë më të mirën, dhe asë nuk e kundërshton më të keqen. Nuk e konzëron të mirën të mirën, dhe asë keqen të keqen. I duket e keqe, e mirë dhe mirë e keqe.
Shikoni një shembull konkret, të thjeshtë para që ta kuptoni se si më të vërtet ndryshon njeriu. I jepeni një personi i cili nuk pi duhan, çojeni në një ambient që pihet duhan. Do thotë ai ç'është kjo erë kaq e shëmtuar, erë ndyrë. Ndërsa jepi një duhan xhiu pi duhan, thotë o sa erë mirë thotë. Pse? Sepse zemra e tij është nxirë dhe i duket e keqja e mirë, kurse aty personi që thjesht nxirë zemra, i duket e keqja e keqe. Kështu është çështë e gjunafeve. Ai person i cili është mësuar me gjunafet, zemra e tij është nxirë dhe nuk i duket më e keqe, po i duket e mirë, ndërsa e mira i duket e keqe. Dhe gjithë kjo vjen si rezultat se zemra e tij ka thithur fitnet edhe është bërë e tillë. Prandaj po pe një person që aty nuk i bën përshtypje gjunafe, ta di se ai është person i cili ka rënë në fitne. Edhe nëse e ke ti kundër secilit vetën tënde, pendohu tek Allahu përpara se ti të vdon. Përpara se ti të vdon. Atë gjë që e ka ndaluar Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, shikoje, e do apo urren? Po gjëse ti urren, atë zemra jote është në rregull. Ndërsa nëse ti do atë që ka urryer Allahu dhe atë që ka ndaluar Allahu dhe do atë që ka bërë Allahu haram dhe urren atë që ka urdhëruar Allahu, dije se zemra jote nuk është në rregull. Kjo ka në zemra jote ka nevojë të ribëhet edhe një herë, të pastrohet, ka nevojë për një solucion shumë fuqishëm për ta pastruar atë nga pislliku i gjunave dhe i fitneve që kanë mbi ta. Si njihet fitnea? Si ta marrësh vesh që një person ka rënë por nuk ka rënë në fitne? Transmeton nga Hudhejfe radhiyallahu anhu se ka thënë: "Nëse dëshironi ta dini që një person ka rënë në fitne apo jo, shikoni." Po shikoni. Ky person a e konsideron halal atë gjë që dikur e konsideronte haram apo jo? Dhe a e konsideron haram atë gjë që dikur e konsideronte halal apo jo? Domethënë ndryshimi është fakt që njeriu s'është në rregull. Sepse feja e Allahut subhanahu wa taala është një. Allahu më dhuroi ka zbritur një fe. Dhe ka zbritur për këtë fe që zbatohet gjithmonë në të njëjtën formë e qartë. Dhe kur njeriu një herë e quan të njëjtën gjë haram, pastaj e quan halal, kjo tregon se nuk është në rregull. Prandaj thotë Hudhejfe, nëse shikon personin që ai e konsideron haram diçka, pastaj thotë është halal, dije se ai është person i cili ka rënë në fitne. Dhe kjo lloj gjëje normalisht, kjo është një peshore e qartë që ne peshojmë vetë tonë së pari e peshojmë tjerët. Të peshojmë vetë tona, pastaj të peshojmë edhe të tjerët. Dhe çdo kush që është i gjallë normalisht duhet të ketë frikë për veten e tij, edhe për tjerët që mund bien në fitnë. Abdullah ibn Mas'udi thotë: "Merrni shembull ata që kanë vdekur, se të gjallëve nuk i kihet siguri se nuk bien në fitnë." Domethënë nuk ka një siguri se të gjallë nuk do bien në fitnë. Çdo kush, kushdo qoftë ai, të gjithë ne nuk jemi të siguruar për fitnës. Për këtë arsye ne mësojmë të rregulla që ne të dimë si të ruhemi për fitneve, që të shkotojmë imanin ton. Sidomos në këtë kohë në cilën fitnet janë shtuar shumë. Cilat janë fitnet më të mëdha? Transmeton ka treguar Ibn Abdul Barr në librin e vetë al-Isti'ab nga Hudhejfe radhiyallahu anhu se është pyetur cilat janë fitnet më të mëdha. Dhe ka thënë: "Nëse të paraqitet e mira dhe e keqja dhe ti nuk di këtë zgjedhësh prej tyre." Domethënë, aq të ngatëruar janë e mira dhe e keqja, aq sa njeriu nuk di këtë zgjedhje. Atë marrin këta, po këtë domon e fitna e ka arritur në gradë të tillë që njeriu i duket dunia tym. Nuk di ç't zgjedhë. Ajo e mirë është e mirë dhe e keqja është e keqja. Mi problemi është ti se bën syt. Syt e ti i shohin tym. Nuk e domon do sigurisht e bardhë dhe kush e zeza. Këto janë fitnë më të këqija. Atëherë kur ndërrohen standardet, atëherë kur kthehet e mirë në të keqe dhe e keqe në të mirë, edhe sidomos kur shumica e njerëzve e suportojnë dhe e mbështesin të keqen dhe e reklamojnë atë dhe e luftojnë të mirën, në këto momente fillojnë ndërrohen standardet, edhe ajo që duket e keqe duket e mirë dhe ajo që është e mirë duket e keqe, shikoj sot e shamdon botë. Ta shikosh të realitet. Imoraliteti dyshon njëri që i mërëtit të shka e keqe?
E me gjithë të po shiko shumica e njerëzve sot, nuk i bën përshtypje fare çështë e moralitetit. Për arsye sepse i moraliteti sot suportohet me media, suportohet nga politika, suportohet nga njerëzit që duan ndjekin epshet. Edhe këto tre grupe janë shumica dërmuese e njerëzve. Edhe duke qenë shumicë, i japin edhe një suport të katërt, edhe atë kush do të ecë më shtyrë thot ne jemi shumicë. Edhe është ndërruar e keqja në të mirë. E njëjtë gjë vjen ndodhem me homoseksualizmin. Edhe me shumë dukuri të tjera, se ne sot të vëllezër jetojmë në një kohë fitne shumë të mëdha. Edhe fatkeqësia më e madhe e njerëzve është nëse ata nuk arrin të kuptojnë që janë duke jetuar një kohë fitnesh. Do të thonë nëse ne jetojmë këtë kohë dhe ne na duket sikur jemi shumë mirë, atëherë ne duhet i vemi pikpyetjet madhe vetëve tona se nuk jemi në rregull me fenë Allahut. Ka treguar gjithashtu Ibn Abi Shaybe në librin e vet të Musannaf, nga Khalid ibn Walidi radhiyallahu anhu, se ka thënë: fitneja është që njeriu të jetojë në një vend në cilin bën gjunafe, edhe të kërkoj që të shkoj në një vend që nuk bën gjunafe dhe nuk gjen. Shikoni këtë sot. Thot të jetosh në një vend ku bën gjunafe dhe të kërkosh shkosh në një vend që nuk bën gjunafe dhe nuk gjen. Kjo është vallahi fitna e kjo është provë e madhe. Dhe ky është realiteti që ne jetojmë sot. Cilët janë ata persona të cilët i ndjek fitnën nga mbrapa? Normalisht që fitnja i paraqitet të gjithëve. Edhe të gjithë njerëzit janë të kanosur edhe kërcënohen për fitnes. Edhe imani i tyre sprovohet ditë ditës. Sidomos ku fitnes shton më shumë dhe marrin për masa më të gjera, siç ndodh sot. Por disa persona të veçantë janë ata të cilët fitne i ndjek nga mrapa hap pas hapi. Ka treguar Zejd ibn Wahb, thot kam dëgjuar Hudhejfa radhiyallahu anhu se ka thënë: fitneja është vendosur për tre persona. Personi i parë është personi i ashpër. Shko. E para që ka ashpërsi, e dyta është i shkathët, edhe e treta çdo gjë mposht me shpatë. Personi i ashpër, i shkathët edhe e mposh çdo gjë me shpatë. Domthon po i doli diçka përpara e vetëm shpatën ditë përdori. Ky person është personi të cilët i është vendosur fitnë dhe e ndi nga mrapa këtë person fitnëja. I dyti është Khatibi. I dyti është Khatibi, domthon ai që mban hutbe edhe i fton njerëzit për tek fitnëja. Domthon tek ajo gjë e cila është kundërshtim me të vërtetë. Edhe personi i tretë është ai i cili është koka njerëz është pari. Është i pari njerëz. Ai që është i pari normalisht fitnë është më pranë ti për shumë arsye sepse ai do të mban përgjegjësinë e njerëzve, sepse dynjaja është më pranë ti dhe domthon ka përgjegjësi të tjerëve dhe për këtë arsye domthon fitnë është më pranë ti. Pikë tjetër. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka përmendur fitnën në shumë hadithe. Edhe ne do të tregojmë disa hadithe të cilat tregojnë në përgjithësi për fitnet që njeriu të ketë një njohuri rreth tyre dhe të di se çfarë ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam për to. Një për hadithe është hadithi që transmeton Imam Muslimi dhe është hadith i saktë normalisht. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam: Allahu i madhëruar ja ka bërë detyrë çdo profeti që t'i tregojë umetit të tij atë hajër që ai e di për ta. Edhe tu të regojë atyre atë shërë, që është shërë për ta. Pase, thot profetis sënë Allah a.s. Thot dhe Allah i madhuruar e ka vendosur mirësin e këti umeti në fillimin e ti. Por fundin e këti umeti kam për ta kapur shumë sprova të rënda edhe fitnëne. Thot fundin e këti umeti kam për ta kapur shumë sprova të rënda dhe fitnëne. Pas e thot profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kush dëshiron që të takoj Allahun i pastër edhe të shpëtoj nga zjarri i xhenemit dhe të hyjë në xhenet, atëherë thot ta besoj Allahun dhe ditën e gjykimit
edhe të sillet me njerëzit ashtu siç dëshiron që ata të sillen me të. Ky hadith na tregon së pari që umeti islam do sprovohet dhe do vinë në të shumë fitën e të cilat do bëhen shkak që shumë musliman do zhujten gjunafe të shumëta. Të gjunafe variojnë. Ka për tyri që janë gjunafe të rënda që nxjerrin njëm nga feja. Ka për tyri që nuk nxjerrin njëm nga feja. Edhe çdo kush do marrë atë që meriton sipas asaj që ai kërkon për veten e tij. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam na tregon që në kohën e fundit do ketë shumë sprova të mëdha për besimtarët e fitnë. Edhe na tregon dhe ilaçin, çfarë do të bëj besimtari nëse dëshiron që të takojë Allahun subhanahu wa taala i pastër në atë kohë. Kështu që fitnet sa herë që kalojnë kohët, ashtu shtohen edhe më shumë. Gjithashtu transmetohet nga Usam ibn Zaid se profeti sallallahu alaihi wasallam doli një herë në një prej kodrave të Medinës dhe tha: "A shikoni, a e shikoni ju atë që shikoj unë?" I than: "Jo, i dërguari Allahut." Fa, unë shikoj fitnet se si bijen, dhe ato po bijen ndërmjet shtëpive tuaja si që bije shiu. Tërkori Allah, sallallahu alaihi wasallam, fletë diçka reale. Ai me të vërtet shikon fitne. Shikon atë që ne nuk shikojmë, sepse është profet. Edhe thotë që unë po shoh fitnet, që në kohën e tij. Në më thonë logajt, kur në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, i dërguri Allahu thotë, unë po shoh fitne. Që dhe më thonë, po bijen ndërmjet shtëpive tuaja. I dhe shu të regohet njën që profetis sallallahu alaihi wasallam shkon në Bëkije dhe u thot besimtarve: "Khajr të madh keni arritur dhe prej sherrit të madh keni shpëtuar, tani thot kanë ardhur fitnet." U thot atyre të vdekurve që janë në Bëkije, që janë besimtarë, që kanë vdek besimtarë për parë se të disë profetis sallallahu alaihi wasallam, u thot: "Ju thot keni arritur një khajr shumë madh, thot keni bërë besimtarë dhe keni vdek besimtarë, dhe thot keni shpëtuar një sherr shumë i madh, se mbas jush kanë ardhur fitnet." Mendo pak mbas vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, mendo pak me kalimin e shekujve, edhe mendoj gjendjen tonë ku jemi ne sot vallahi. Edhe shiko dhe krahasoj kohën e sotme me kohën e dikurshme, që shikosh se sa fitne kanë ardhur sot që nuk kanë qenë atëherë. Fitna ai shumë të mëdha sa vallë nuk e di se çfarë do thonin sahabët po na shikonin sot. Tregohet që Enes radiallahu anhu e shikon në gjendjen e muslimanëve dhe qante. Edhe thoshte: "Nuk e di, po nuk njoh nga feja juaj asgjë tjetër përveç këtij namazi." Nuk njoh nga feja juaj përveç asgjë tjetër përveç këtij namazi. Dhe këtë namaz sot e keni humbur, pse se e fani jashtë kohë. Të njëjtën gjë thoshte edhe Hasan al-Basri. Kur ata flasin në kohën e tabinëve, Enes ibn Malik ka qenë nga sahabët e fundit që ka vdekur. Ka kapur shumicën e tabinëve. Edhe të regojnë që në kohën e tyre, dhe më dhoni, undërrun shumë gjera. Po me kalimin e shekujve, 2, 3, 4, 5, dhe sot në kohën e fitnëve, në kohën e para arë, dhe më dhoni, në kohën kur para pregatitit arë dhe gjali, si shkanë të rëgu disa djetarë, Allah, dhe më dhoni, sot finin e nështuar dhe në pikë, sa njeri ju ngelet i hutuar nga fitnët e mdha dhe të shumëta, dhe nuk di ku të fshihet me besimin e tij. Transmeton nga Ummu Seleme, radhiyallahu anha, gruaja e profetit sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë: "U zgjua një ditë profeti sallallahu alaihi wasallam i trembur dhe tha: Subhanallah. Thot, sa pasuri ka zbritur Allahu sot." Edhe thot: "Sa e sa fitne kanë zbritur." Thot, kush do t'i zgjojë këto, domthonë zonjat e dhomave, domthonë ka pas përgjithë gradë të tij që ndodhen për dhoma. Kush do t'i zgjojë nga gjumi, thot, që të falen. Se mbase ndonjëra prej grave, ndonjë grua mund të jetë e veshur në dynja, e zhveshur në ahiret. Domthonë tek Allahu subhanahu wa taala gjëra nuk vlerësohen me veshjet e dynjas, por vlerësohen me imanin. Edhe imani është ai i cili në të vërtetë e vesh njeriu, siç ka thënë Allahu i mëdhur, "O libasu taqwa zalika khair." Sot veshja e devotshmërisë është ajo veshje e vërtetë dhe është më hajër, veshja më e mirë. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam tregon këtu dhe thot që mbase një person mund të veshur në dynja, i zhveshur në hiret. Nuk e kupton veten e tij ai. Nuk i bën përshtypje dhe kjo është problemi fitnave vëllai, sepse fitnet kur flasin në përgjithësi flasin në xhallarë, në dietar për fitnet, njerëzit trembën. Dhe kujtojnë domosdoshmë se fitnet kushtet çfarë janë.
Kupton, kujton se do të vijë domthonë një kuçe, do t'i haj ose do të hedhë flak ose do të përpi, domthonë ato nuk janë të tilla. Fitne domthonë janë të ëmbla. Shumica e tyre, domthonë jo të gjitha, shumica e tyre janë të ëmbla. Kur shikon ti pamjen e parë domthonë çfarë ka kjo? Një problemi është ta shkatërrojnë imanin derisa njeriu të dalë pa fe. Prandaj do vini hadith më mbrapa që profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që njerëzit nga këto fitne do ta lënë fen. Për shkak të fitneve. Por këtë arsye ne flasim që njeriu të ruaj imanin e tij ashtu siç kujdeset për dynjan e tij ose më shumë. Sepse për dynjan nuk ka nevojë të kujtojë njerëj, kurse për besimin tonë ka nevojë të përkujtojnë që të ta ruash atë, sidomos kur sfida e imanit vjen dhe bëhet më e madhe dhe më e vështirë me kalimin e viteve. Dhe në moment kur ti nuk e ndjen që je duke u sfiduar në imanin tënd, atë ta di se e ke humbur sfidën tënde. Dhe imani jot ka nevojë për të rregulluar. Transmetohet nga Zejnë bint Gjash, radhiyallahu anha, thotë, doli profeti sallallahu alaihi wasallam një ditë i trembur, fytyra e tij ishte e skuqur dhe tha: La ilaha illallah. Mirë për arabët për një sherrri që është ofruar. Thotë, sot u hap nga muri i Jezuz Majuxhëve, kaq dhe e bëri me shenjë me gishtat e tij. Dhe i thot Zejnëb, i tha shoj dërguari i Allahut, a do shkatrohemi ne kur ndërnehen njerëz të devotshëm? Do të thonë kur ne paske mes nesh njerëz të devotshëm, mund na shkatrojë Allahu, na do të gjithë të humbim nga e vërteta? Edhe të shkatrohemi më radh, na ndodh të qija në dynjë dhe në ahiret? I thot profetit sallallahu alaihi wasallam, po kur të shtohet shumë e keqja. Domthon kur shtohet e keqja, atëherë mund të shkatërrojë Allahu i madhëruar njerëz edhe pse ndër ta mund të ketë njerëz të devotshëm. Edhe pse un them sot ku janë devotshët sot. Në këtë lloj kohë në cilën jetojmë ne sot me fitnë kaq shumë të mëdha, fitnë të cilat nuk ka parë njerëzimi, që kur ka krijuar Allahu subhanahu wa taala Ademin, që fitnet të marrin këto lloj përmasës botërore si sot. Domethënë nëse dikur fitnet kanë qenë krahinore, sot fitnet kanë marrë domethënë përmasa globale. Duke pas parasysh gjithë ky zhvillim i madh ka çuar domethënë ky zhvillim që ka ardhur në teknologji më radh, ky ka çuar që njerëzit të krijojnë lidhje me njëri tjetrin, të mund të krijojnë domethënë marrëdhënie domethënë të shumta në gjithë botën. Dhe kjo ka çuar që fitnet përhapen më shumë. Edhe këto fitne domethënë janë bërë shkak që njerëzit shkatërrohen më shumë. Kështu që njerëzit, edhe pse ne shikojmë që sikur imani po shtohet, por cilësia e këtij imani është shumë i dobët te njerëzit në përgjithësi. Për shkak të fitneve të shumta që ekzistojnë. Thotë, a do shkatërrohemi ne kur ndër ne janë njerëz të devotshëm? I thotë, po, kur të shtohet pyslliku. Kjo të regonë në mëni që dështohet pisliku, dështohet shumë. Ma zdekje së profetës sërem, pisliku dështohet shumë. Dhe kjo të regonë që në kur të vijë koha për parë se të dalë një gjush ma gjushët, pisliku dështohet shumë. Edhe atëherë kur dështohet pisliku shumë, pritën të shkimi për Allah s.w.t. Transmetohet nga Ebu Hurejrë radhiyallahu anhu, se profetit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, do vinë disa fitne. Ai që rri i ulur është më i mirë se ai që është në këmbë. Ai që është në këmbë është më i mirë se ai që ecën. Ai që ecën është më i mirë se ai që vrapon. Dhe ai i cili u del përpara fitneve, ato thotë rrëmbejnë. Edhe kush të gjej, kush gjen thotë strehim ose vend mbrojtje, le të mbrohet dhe largohet. Strehohet ta. Transmeton Buhariu Muslimin Imam Ahmedi. Profeti sallallahu alajhi wasallam tregon në këtë, do të thonë këtë hadith, që njerëzit në lidhje me fitnet, kur vin fitnet, janë domthonë përfitojnë fitnën si punë një rrymë e madhe që vjen. Kur vjen një rrymë ere, por shumë vjen një furi e madhe ere. Ai person që është i ulur, nëse vjen një erë fuqishme që është për shkakun me 200 km/h. Nëse një person është i ulur, mundësia që ta rrëmbejë era është më e pak. Nëse ky është në këmbë, mundësia për ta rrëmbyrë era është më e madhe, sepse është në këmbë, e ka më kollaj. Nëse është ky duke ecur, mundësia për ta rrëmbyrë era është akoma më e madhe. Nëse ky është duke vrapuar,
E fluturon erë në ajër. E fluturon në ajër. Si që ka të rëguar njerë, në është transmituar nga profetës o salem, që kur shkoj në, në më thënë, për në Tebuk, një natë u tha profetës o salem sahabëve, sot, fa sot do ngrihet një erë shumë e madhe, pra ndaj lidhin e devet tuaj dhe mos ngrihet asku shtrin gjithë shtrirë. Edhe u ngrit një person. Nuk e dëgjoj porosin e profetës o salem, u ngrit dhe e mori erë dhe e qoj dhe tek malet të tajit. E fluturoj. Këshoj edhe fitnet. Edhe me i mirë që i cili është më i larguar për tyre, më i distancuar për tyre, është ai që është më i shpëtuar i prej fitnave, që nuk përzihet për me to, por rrit sa më larg tyre. Gjithashtu, e ka transmetuar të hadith me Muhamedi edhe muslimi më të gjatë, edhe thuhet të, do vinë fitne. Më pas do vinë fitne, në më fitnet të tjera. Ai që rri ulur është më mirë se ai që ecën, dhe ai që ecën është më mirë se ai që vrapon. Edhe nëse ato vijnë, kush ka devet, shkoj te devet e tij thot. Dhe kush ka dele, shkoj te delet e tij thot. Dhe kush ka tok, shkoj te toka e tij thot. Edhe tha një person, o i dërguar i Allahut. Po nëse ndonjëri për nesh nuk ka as deve, as dele dhe as tok, çfarë të bëj? Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, atë ta marrë shpatën e tij dhe ta thyej për guri. Këto flitë domthon për një lloj fitne që është fitnë ndërmjet muslimanëve. Sprova që ndodhet mes muslimanëve. Don ta thyj mos gurit domthon që mos vrasë me të një musliman, mos bëj padrejti drejt gjakut muslimanit. Kjo është fitnë shumë e madhe. Domthon nëse ti nuk e mundi të mbash të vrapit, minimumi ç'të bësh? Minimumi mos i bëj dëm vllajtat. Minimumi domthon mos i bëj dëm vllajtat, ta thyej thot shpatën e tij pas gurit, edhe ti që të shpëtoj nëse ka mundësi. Dhe pasaj thot për Hidhës Salim, o Allah, a e trasmetova, o Allah, thot, a e trasmetova, o Allah, a e trasmetova, tha një person, o i dërgurë Allah, po nëse mua më detyrojnë që unë të shkoj në një për dy grupeve që luftojnë, thot, në më detyrojnë të shkoj në një për dy grupeve që luftojnë kundër një tjetërit, thot, dhe një person më gjua mua me shpatot, ose më vjen mua një heshtë dhe më vretët, tha profeti sallallahu alajhi wasallam, ai merr gjunafin e vet dhe gjunafin tënd dhe do bëhet për banorët e zjarrit. Kështu që profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që në kohë fitnesh besimtari duhet të distancohet aty ku ai nuk e ka të qartë nga ana fetare se kur duhet të jetë qëndrimi i tij. Ose aty ku ai e di të qartë që nga ana fetare nuk lejohet që të ndërhyjë në ta. Në të dy forma këto quhen fitnë dhe besimtari ka për detyrë të distancohet për ty që të ruaj imanin e tij. Gjithashtu ka treguar e ka transmetuar domethënë këtë hadith ma muslimi dhe tregon gjithashtu nga Abu Hurairah radhiyallahu anhu hadith tjetër thot: shpejtoni në kryerjen e punëve të mira, domethënë kryeni punë të mira përpara se të vijnë disa fitne, të cilat janë të zeza pis si nata erët. I ka përshkruar thot fitnë të zeza pis si nata erët, sepse fitnë të rrëtë parë jenë pjesët kotës. E dyta, ato e fusin një gjunaf. E treta, ato e qënë një humbje. E katërta, e qënë një gjehnem. E pesta, e nëzin zemën e njeriut. Dhe njeriu në to është si njeriu i dehur që nuk din nga tiki. Për këtë arsye i ka përshkruar dhe ka thënë për to që ato janë të zeza pisinata erë, si copët e natës erë. Thot, profetë sëllim, gëdhihet njeriu besimtar edhe ngryset qafir. Edhe ngryset besimtar edhe gëdhihet qafir. E shetë fenë ti dhëtë për pak dynja. E shetë fenë ti dhëtë për pak dynja. Shikoni një kone sot me vëllaj, qëfar reklamet madhë është duke i bërë kufri sot. Kufri dhe shirku sot, çfarë reklamat madhe duke bërë dhe edhe sa i panjohur është shirku dhe kufri sot tek muslimanët. Sa të hutuar janë muslimanët dhe nuk e njohin se çfarë është shirku. Pyeti muslimanët sot gjithë, sa lloje shirku? Do shikosh shumica të nuk e kanë idenë fare. Pyeti muslimanët kush është shirku më i përhapur sot në botën islame? Kush është shirku më i përhapur sot në vendin tatë? Shumica të tyre janë jashtë. Nuk e kanë idenë fare për çfarë bëhet fjalë. Mendo pak një person i tillë që nuk e ka idenë se për çfarë bëhet fjalë, a ka mundësi ky që të bjerë në këtë lloj sprove, këtë lloj fitne? Mund bjerë. A ka mundësi që ky ta shesë fenë ti për pak dynja?
mund të sheci. Sepse shejtani do zbukuron. Shejtani do zbukuron. Shpirti I keq e nxit njërin për ta bërë të keqe, edhe I duket e keqja e mirë. O vëllezër, kur një person e shikon një fitnë nga jashtë, çuditet se si njerëzit kanë mundësi të bien brenda ta. Por kur njeriu hyn brenda asaj fitneje, fillon dhe I duket shumë kollaj dhe I duket domosdoshmë që kjo është e pranueshme. Fillon e bën shpirti të pranueshëm atë fitnë. Po sikosh Beni Israilit, por shumë ne themi sot që Beni Israilit adhuruan dikur viçin. Dhe ne na bën përshtypje, si ka mundësi që Beni Israilit adhuruan viçin? Shkoi njeriu drejt ndonjë pike. Mbasi pa atë mrekulli, pa mrekullin që u hap deti. Dhe pas se shkon të adhurojë viçin, si ka mundësi? Do të thonë pa menë jashtë kur shikon njeriu që nuk ka qenë brenda tyre, do të thonë mahnitet se si ka mundësi njeriu të arrijë këtë gradë të bëjë shirk, të bëjë Allahu shok drejt ndonjë pike. Po kjo nuk ka mundësi, ata vetëm kanë njerëz budallëj. Jo, ata nuk kanë budallëj. Ata kanë pas logjikën tamam në vend, por ata ranë në fitnë. Wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. Ata thot u apiu zemra tyre dashurinë e viçit. Domethën ra në zemrat e tyre fitnë dashurisë viçit, e dashuruan viçin më shumë se Allahu subhanahu wa taala. Pse? Në që zemrat e tyre ishin smurë nga gjunafët. U zbukuroi Samiriu. U bën një lloj forme, një lloj sprove të tillë, të cilën u duket se nuk kanë problem. E çau thaj, "Hadha ilahu kum ilahu Musa." Ky është Zoti juaj dhe Zoti Musës. Nuk tha ky është Zot tjetër, sepse nuk u tha që Zot tjetër që njerëz më thonë që ka Zoti një Zot është, gjithsesi një është. Por ky është Zoti Musës, thotë. Ky është Zoti për cilin ka shkuar Musa për malin Tur, ky është thotë ata. Çu si u zbukuroi kodën? Që mos u duket e çuditshme kur thot profeti sallallahu alaihi wasallam që gdhiet njeriu besimtar dhe ngryset qafir dhe shetën e tij. Shetën e tij zbukurohet, duket e thjesht, çka ka? Po shumë kohë, çfarë keq që ka këtë gjë? Çfarë keq që ka? Dhe këtë sot e shikon të shumë njerëz, dhe ata të cilët pretendojnë se kanë dije më radh, kur pyetet për një çështje, ka rasë mund të jenë çështje haram, ka rasë mund të jenë më brenda, po të çfarë keq që ka? Kjo nuk është përgjigje e një besimtari. Besimtari kur përgjigjet për një çështje fetare, thotë kjo lejohet sepse 1 2 3 4 kanë argumentet, ose ndalohet sepse 1 2 3 4 argumentet. Ndërsa kjo ide çfarë keq që ka, në mund ti përgjigjesh pyetjes me pyetje, kjo është përgjigje e tyre të cilët nuk kanë përgjigje. Edhe kjo është pjesë e provës së fitnës në cilën bie njeriu. Edhe sot po i bëhet një reklam shumë e madhe është bërë. Sistemi demokratik aq shumë dhe është bërë një lloj fitne aq e madhe me këtë sistem, aq sa kërkohet dhe është kutur vendet islam në botën arabe, aq thellë sa duan ta bëjnë ata zvendçojnë atë me sistemin islam, duke pretenduar se nuk ka kontradiktë me islamin dhe demokracisë. Ndërkohë që në të vërtetë janë si dallimi në natën e ditës. Nata është e zezër dhe dita është e bardhë. Kështu është dallimi ndërmjet islamit dhe demokracisë. Edhe këta na e kanë servuar ne këtë sistem sikur ky të jetë sistemi më ideal i shoqërisë, ndërkohë që ky është një fitnë shumë e madhe, edhe është një prej llojeve të shirkut, një prej llojeve të shirkut në të cilën njeriu, domethënë, nëse bie në të, ai del nga feja islame. Kush pranon se dikush tjetër ka të drejtë të vendos ligje përveç Allahut, ai në të vërtetë ka rënë në një fitnë shumë të madhe. Ai nuk e ka kuptuar se kush është haku i Allahut. Ai nuk ka njohur një përçështje më madhështore, që është haku i Allahut subhanahu wa taala. Që Allahu i madhëruar është ai i cili ka të drejtë të vendos ligje dhe jo krijesat. Kur një person nuk e kupton këtë, normalisht mund të bëjë shumë kollaj në fitnë. Edhe sa ka fitnë të tjera poshtë kësaj, sa të duhesh, të shumta, pa numërta. Ato janë shtuar shumë. Edhe siç ka nevojë njeriu që të mësoj akiden e tij të pastër, ka nevojë të mësoj se kush janë fitnet. Siç bën te Hudhaifa radhiyallahu anhu, i cili e pyeste profetin sallallahu alaihi wasallam për fitnet. Transmetohet thot Hudhaifa, thot njerëzit e pyesnin profetin sallallahu alaihi wasallam për hajrin, kurse unë thot e pyese për sherrin, domosdoshmë për fitnet. Nga Afrika, se mos i kap ato. Dhe i thash, o i dërguari i Allahut, Allahu subhanahu wa taala solli të hajër kaq të madh. A ka mbas ti hajër shërë? Tha po. Dhe i thash, a ka mbas ti shërë i hajër?
Tha po, por do jetë haj i përzier. Do jetë haj i pasër. Dhe i tha Hudhejfja, si haj i përzier? Thot, do jenë disa njerëz të cilët ndjekin rrugë tjetër përveç rrugës time, nuk hesin me sunetin tim. Ja, kur shaliteti shikohet dhe shpar prej kohërsh, që ka ndodhë dhe ndodhë. Pasa i tha Hudhejfja, o i dërguar i Allahut, po mbasti hajri ka sherr, tha po. Ftues në portat e xhehenemit. Kush u përgjigjet atyre, ata e hedhin në xhehenem. Llogarit, profeti sallallahu alajhi wasallam thotë, mbasti hajri ka sherr. Ta janë fitnë xhinjt, të cilët rrinë në portat e xhehenemit dhe i ftojnë njerëz për të hedhur në xhehenem. Si i hedhin në xhehenem? Keni parë dhe mësot në një person të thotë juve, hajde në xhehenem, hajde kush dëshon shkon në xhehenem, hajde o burra, keni parë një person tillë? Nuk ka. Nuk të thonë ashtu ata. Edhe vetë iblisi nuk thot hajde në xhehenem. Përkundazi ai thot kur shikon ti besimtar thot jo, thot shkon në xhenet. I pa çfarë thot, kjo lloj pune thot nuk të çon në xhehenem. Kjo s'ka problem. Fillon ndonta dyston dynjan. Dynja është normale, ai të bën fush. Kjo nuk ka problem, kjo nuk ka problem, kjo nuk ka problem, kjo nuk ka problem, nëse ti të pasaj do kthehesh, do bësh ai person i cili ka thënë Hudhejfja, atë që dihet shikon të haram, sot e shikon halal. Edhe këta ftuesit që trasin për xhenem të tillë janë. Ata nuk thonë hajde në xhenem. Ata thonë të çon xhenet. I bën sin xhenet, në xhenet e iblisit, jo në xhenet në Allahut. Sepse ata në të vërtetë e ftojnë njeriu në atë gjë të cilën e ka ndaluar Allahu, edhe e ndalojnë njeriu prej asaj gjë që ka urdhëruar Allahu subhanuhu teala. Shikoj këtë gjë te njerëzit sot. Krasoj veprat e tyre dhe fjalët e tyre me peshorin në Kur'anin dhe Sunetin dhe të shmaut të umetit Islam, edhe ta shikosh në të vërtetë se kush prej tyre në të vërtetë dhe kush prej tyre ka rënë në fitnë. Edhe çdo kush që kundërshton Kur'anin dhe Sunetin, ai ka rënë në fitnë. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnah. Të ruan ata të cilët i kundërshton urdhën e tij, se mos u bjerë ndonjë fitnë. Kjo tregon që çdo kush që kundërshton urdhën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, ai ka rënë në fitnë. Po qesa ka kundërshtuar një urdhë të madh, një urdhër të madh, fitna e tij është e madhe. Nëse ka kundërshtuar një urdhër të vogël, fitna e tij është e vogël. Edhe problemi i tij është i madh tek Allahu subhanahu wa taala, sepse kjo fitnë i shënohet një pikë nxehtës, dezët i nxjerrë zemra dhe Allahu subhanahu wa taala është problemi njeriu sipas asaj që meriton. Nëse ai bën një punë të mirë, Allahu i lejon një punë të mirë tjetër. Nëse ai bën një punë të keqe, Allahu subhanahu wa taala e hedh si sprovë një punë të keqe. Sepse e mira tërheq të mirën dhe e keqja tërheq të keqin, që çdo kush bëj atë që meriton. Gjithashtu transmetohet nga Abu Idris al-Khawlani, thotë kam dëgjuar Hudhejfën radhiyallahu anhu se ka thënë: "Thot wallahi, un jam njeriu më i ditur për çdo fitnë që do ndodhi deri ditën e gjykimit." Jo sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar mua diçka të veçantë se ka treguar diku tjetër, por sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë këtë gjë dhe unë isha në mezhlisin e tij, thotë, kur ka folur për fitnën. Ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam dhe ka treguar fitnën dhe ka thënë, ndërto janë tre fitne, të cilat nuk lën asgjë. Domethënë do t'i përfshin të gjithë. Ka prej tyre thotë që janë si era, si fllati i verës. Ka prej tyre që janë fitne të vogla, ka prej tyre që janë të mëdha. Pastaj do të thodhëfë edhe këta njerëz të cilët do dëgjuan profetin sallallahu alajhi wasallam tregonte për këto fitne, vdiqin gjithë përveç meje. Prandaj thotë unë jam njeriu më i ditur në lidhje me fitnën, transmeton Imam Muhamedi dhe Muslimi. Gjithashtu transmetohet nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma se ka thënë: "Ishim ulur një herë tek profeti sallallahu alajhi wasallam dhe ai na tregoi për fitnën. Dhe foli shumë për to. Dhe përmendi fitnën e al-ahlas." Fitnë të lahlas do të një fitnë e pandashme nga njerëz. Dhe më thënë, është një fitnë e cilë kur të vijë, nuk ka për të ndarë më njerëzve. Unë nuk duhet të përceptoj se kur është kjo fitnë, se fatikisht përcaktimi i fitnëve me realitetin kjo nuk në lejohet në derë sa të vërdetohet në 100% që kjo është qëllimi hadithë për fitnë sërem. Pandaj, një për rregullave që ka vendosur dietarët është që nuk lejohet që besimtarët i marrin hadithët dhe thotë qëllimi i këtij hadithi është ky. Por ne thjesht mund të them një shembull për të treguar diçka të ngjashme, po jo se themi që ky është qëllimi i hadithit. Për shembull, shikojmë një fitnë e pandashme. Po tregoj shembull çështën e televizorit. Më thoni, shumica e gjërave që paraqiten në televizor janë të mira apo të këqija? Shumica e gjërave që paraqiten në televizor janë të mira apo të këqija?
Kërkoj përgjigje për jush. Edhe tek lajmet llogaritë dhe tek lajmet që ne na duken sikur janë mira dhe to ka më shumë fqija. Mendo pak, në lajme jepen në lajme u vra filanin filan vend. Po thonë pothuajse për ditë dëgjon vrasje, vjedhje, mashtrime, dakor? Vetëm këto lajme të cilat jepen për ditë në forme, ja vrasin veshin njeriu dhe nuk i bëjmë më përshtypje vrasjet. Një, nuk i bëjmë më përshtypje vjedhjet, duke normale, çështje normale thotë. Domethënë, ti dëgjon që vritën një njerëz, ti dëgjon që vjedhet, ti dëgjon që bëhet mashtrime, prodhunime. Domethënë normalisht një besimtar i mirë do shqetësohet, priti se nuk është shaka. Është gjëra shumë e rëndë. Kur ti dëgjon për ditë të bën normale, s'bën përshtypje më e para, e dyta, ata persona të cilët kanë zemrën e keqe, kur dëgjojnë që u bë vrasje këtu, çfarë do? Ai thotë, "E mos unë sem i parë." Po e bëj dhe unë të tjerat. Sidomos kur ai di në përfundimin që nuk ka për të vrarë njëri, as ka për të bërë njëri keq. Por do futen në burg dhe jetojnë në hotel sa kohë. Kështu që vet lajmet janë ato të cilat e suportojnë krimin në mënyrë indirekte. Mendo pak nëse jeni për shkakun në vendin tuaj ku jeni ju për shkakun tash në si quhet fjalë, Podujev, po. Nëse këtu për shkakun në Podujev nuk dëgjoni fare ju për vrasje, dhe deni një person të shkon vrasika. Nëse ai nuk ka dëgjuar një të vrasi, ai do tremë se do të thotë, unë të hapi fare këtë gjë, jo se bëjuni fare, ka frikë. Ka frikë sepse thyrja e akullit është shumë e vështirë. Ndërsa nëse ka ndodhur vrasje tjetër dhe ka dëgjuar që bën një këtu në çdo lagje nga 5 a 6. A do semi parë ka të tjerë sipun nëse të duash. Kështu që në të vërtetë, llogaritë që të lajmit fillon suporti të keqës. Dhe mos mendoni se këto gjë janë bërë pa dashje. Jepen lajme. Ato janë të synuara, janë të projektuara dhe çifutët që ta prishin të shoqërinë nga fillimi deri në fund. Fitne pafund që ne nuk i kuptojmë. Po flasë vetëm televizorin. Pa fol pas e për gjërë tjerë që ka sa të duash, fite që ndodhen to, të cilat njeriu i kalon kollaj fare, dhe duhet si shka e thjesht. Por po që se do meditojnë to, do përpiqë të rruaj besimin e ti, a i dhe kuptojnë që atë e shumë të randa. Dhe po që se nuk bëjmë përshtypje fite, të disë si jam rregull një manit. Atër, thot këtu, fitën e të lahlas, fitën e pandashme. Dhe unë më thashë si shemu të shumë televizorit, fitën e pandashme, shiko, ka hyrë televizorin në çdo shtëpi. Ai sa edhe fëmia sot fëmia që është fëmijë, i thot prindit vet, o bab, kam dëshirë që të më respektosh siç e respekton televizorin. Kur pyetet fëmia në shtëpi, pyetet fëmia thot, sa familjar ke? Thot kam babin, mamin, motrën, vllajën dhe televizorin. Pse? Sepse televizori është bërë vetëm pjesë e pandashme, është bërë familjar. Jo vetëm familjar, por është bërë krye familjar. Po foli televizori, do të pushojnë të gjithë. Nëse po foli dikush tjetër, s'ka problem, mund të bëhet mohabet 2-2, 3-3, s'ka problem. Nëse po foli krye familjari, në thonjza, televizori duhet heshtje absolute. Edhe çfarë thuhet në të? Në të kultivohet pislliku, në të kultivohet imoraliteti, në të kultivohet homoseksualizmi, në të kultivohet vjedhja, në të kultivohet, domthonjë çdo gjë mësohet në të. Domthonjë nëse ti nuk di të vjedhësh, mjaft shikosh 2-3 filma të tregojnë se si vjedhën bankat, edhe bësh pastaj vjedhjes. Vetëm ke nevojë të kesh guxim. Edhe pastaj do të mëson shumë kollaj ato. A nuk është fitnë kjo? Tregohet që në një vend u dha një film, në cilin është treguar një vjedhje spektakulare e veçantë, më thënë edhe atë natë, në atë vend janë bërë 12 vjedhje të asaj mënyre. Ka sa du shtila. Në më dhe në të vërtet televizori, a e suporton fitnën apo se suporton? Ne kemi brënda. Në më dhe ne bëjmë shkaktarë që ta fusin fitnën shpit tona. Pasaj mësojnë kohën nëse fëmijë të tuaj, mësojnë prej kësaj fitnëje edhe të humbin në duart. Mësojnë kohën. Sepse ti ke futur në shpinë tënde, ke futur të gjitha ta njerës të cire njerës më të ullët shoqërisë se dalin aty në televizor edhe flasin. Mendo marrë një person i cili njëri shtur, e doktor ta sillën në shtëpi dhe i thua ti, fol tash para kalameve të mi, të tregu kalameve të mi, eduko ti kalamet e mi. E kuptoni çfarë do? Është katastrofë. Është katastrofë. Në një kohë që ne kemi bërë gjësi shumë madhe për Allahut, për ta, dhe për vetë tona, dhe për gratë tona. E çfarë do? Fillon njëri u shikon televizor,
Dhe nga që dëshiron shikoj vetë, ka dhe gruan aty. Po ti thot gruas mos shiko, i thot vetë mos shiko dhe ti. Atëherë gjuha e gjendjes thot, heshti kundrejt me që të heshtun kundrejt teje. Edhe atëherë shikojm pislikun të dy dhe nuk u kundërshton njëri tjetrin, edhe atëherë largon Allahu xhelozin nga zemra dhe shndërrohet zemra e tij në zemrën e djallit. Allahu na ruaj. Kjo është një fitnë. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam përmendin fitnën e pandashme. Tha një person: "O i dërguari i Allahut, ç'është kjo fitnë e pandashme?" Fatikisht këtu nuk flet për televizorin, më flet për një fitnë më të madhe, se kjo është një fitnë tjetër. Unë thon të si shembull për të treguar që kjo është një fitnë e pandashme, kurse fitnë për cilën flet profeti sallallahu alajhi wasallam këtu është fitnë e frikshme. Thot fitnë që do i bëjnë njerëzit të ambathin vrapit. Edhe fitnë në cilën njerëzit ç'a do bëjnë? Thot do të rrëmbehet pasuria. Si do rrëmbehet pasuria, qysh tek Allahu alem. Është një reformë që merr pasuria. E po dush, domthonjë që ta përshtatësh do të fitnë sot, çdo gjë mund të përshtatësh. Atë televizor mund të përshtatësh. Megjithëse nuk po u them që nuk është kuptimi i hadithit. Kuptimin e hadithit ne nuk e dim. Ne dim që kjo është fitnë, në këtë fitnë njerëzit janë mbathin vrapit, në këtë fitnë gjithashtu merret pasuria, por sesi, se qysh tek Allahu alem. Pastaj ka përmendur profeti sallallahu alajhi wasallam, është një fitnë, thot fitna e mirësisë. Fitnë e mirësisë. Edhe tymi i saj do jetë poshtë këmbëve të mia, thot nga një person që pretendon se është nga familja ime, thot por ai nuk është prej meje. Thot miqtë e mi janë të devotshmit, dhe ata do mund të afrohen të mia të devotshmit. Pastaj thot njerëzit do vendosin të parë tyre një person i cili nuk ka stabilitet. Pastaj do vinë një fitnë, thot e zezë, që nuk le asnjë person nga ky umet vetëm se do t'i gjuajë një shuplak. Edhe kur të thuhet që ajo ka mbaruar, atëherë dështohet më shumë. Në të besimtari, njeriu do kthehet besimtar dhe do ngryset qafir, edhe aty do ndahen njerëz në dy grupe. Një grup në cinin ka vetëm iman dhe nuk ka në ta hipokrizi, dhe një grup në cinin ka vetëm hipokrizi dhe nuk ka në ta iman. Kështu është çështja e sprovave. Dhe kështu është çështja e fitnave. Ktu ndahen njerëzit dhe kjo është hajër. Është hajër në sytë të përgjithshëm, sepse ndahet besimi nga mosbesimi, ndahet hipokrizia nga imani. Që dalin sheshit ai që është besimtar i vërtetë dhe ai që është hipokrit. Wala ya'lamunallahu alladhina amanu wala ya'lamunal munafiqin. Ti di Allahu i madhëruar ata që kanë besuar dhe ti di kush janë munafiqët. Kush janë munafiqët? Ata të cilët sprovohen dhe nuk duhen për sprova. Nuk i kalojnë sprovat, por bien brenda tyre, Allahu na ruaj dëmtej. Në kohën e fitnëve, njeriu është urdhëruar që i të bëjë durim. Dhe njeriu më i lumtur është ai person i cili largohet nga fitnët. Edhe ai person të cili dhuron Allahu mundsinë për të shfutur për fitnët, mos vjen to, ai është personi më i mirë, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam: Inna as-sa'ida laman junni bil fitan. Inna sa'ida laman junni bil fitan. Thot i lumtur është ai person të cilit i largohen fitnet. I lumtur është ai person të cilit i largohen fitnet. Wa lam yabtuliya fa sabara fa waham. Thot ai person i cili sprovohet në këto fitne, por bën durim, fa waham. Thot përveçse ai person i cili sprovohet dhe bën durim, thot wah. Thot wah për ta thotë. Domthonë është shumë i çuditshëm. Domthonë përveçse ai kënaqet dhe çuditet për këtë person i cili sprovohet, i vjen një fitnë dhe shkon, dhe i tregon durim të madh dhe e kalon atë me sukses. Thotë ky është person i veçantë, është person shumë i mirë tek Allahu subhanahu wa taala, ai i cili duron në përfitën. Për këtë arsye, besimtari i lutet Allahu subhanahu wa taala të largojë nga fitnat. Dhe nëse sprovohet me ndonjërin prej tyre, ti lutet Allahun mëdhëruar ta forcojë deri në vdekje, ta forcojë tek besimi i vërtetë dhe ta largojë nga të këqijat. Kohët e fitnëve. Sa vijnë edhe fitnët shtohen më shumë. Që në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam siç e tha më sipër që fitnët po bijnë si shiu. Dhe pastaj duke ardhur kohrat, duke kaluar shekulli, duke u shtuar, duke kaluar, duke u shtuar, duke kaluar, duke u shtuar. Kështu që në kohën e sotme mos prisni që njerëzit jenë më të devotshëm se në kohën e sahabëve. Edhe as të afrohen aty të kthojnë.
por thoni, Allahu na shpëtov nga fitnët edhe na forcov në besim dhe vdekje. Thuhet, që kur vdes besimtari, me lajket që ditën për ti dhe thonë, si shpëtoj ky, si mundi shpëtoj nga fitnët. Kur vdes besimtari mirë, që vdes tek Allahu subhanahu wa taala besimtar, që ditën me lajket thonë, si shpëtoj ky, me gjithë të fitnë, me gjithë të sprovën, vaj, si shpëtoj. Edhe Hasan al-Basri thot, nuk çuditen për atë person që hyn në xhenem si hyri, por çuditen për atë person që shpëton nga xhenemi si shpëtoi nga xhenemi. Kur në çdo 1000 vetëm një shpëton, vallahi më vërtet çudi. Nëse Allahu na mëdhuron na shpëtojë të gjithëve. Transmetohet nga Enes radhiyallahu anhu. Thot Zubejr ibn Adi, thot ju ankuam me Enes radhiyallahu anhu për sprovat që ne, domethënë, na shkaktonte Haxhaxhi. Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafi ka qenë prisi i Irakut dhe ka qenë gjekatar. E vrisi njeriu për hiç mos gjë, për gjatë kota. Edhe ankohet ky person që quhet Zubejr ibn Adi, thotë Enesi, thotë si të bëjmë hallë me këtë sepse kemi rënë shumë keq, po na vret. Po i vret njerëz kot në kot. Edhe i thotë Enesi, bëni durim, thotë sepse çdo kohë që vjen ajo është më e keqe se koha që ka qenë përpara. Derisa të takoni Zotin tuaj. Unë e kam dëgjuar këtë gjë nga profeti juaj sallallahu alaihi wasallam. Thot, po e përsëris, çdo kohë që vjen është më e keqe se ajo që ka qenë përpara. Domethënë, në kohën e tabiinëve fitnët janë shtuar më shumë se në kohën e sahabëve. Në kohën e tëbaut tabiin fitnët kanë qenë akoma më shumë. Në kohën më shtyrë akoma më shumë. Në brezën e 5 akoma më shumë, në brezën e 6 akoma më shumë, në brezën e 7 akoma edhe më shumë, në brezën e 8 akoma edhe më shumë, mendoj tash u bëm rritur në sot. Mendoj se sa janë shtuar fitnet. Çfarë i duhet valli besimtarit që ti të pastruar nga çdo lloj fitneje dhe ai të jetë me të vërtetë besimtar i vërtet. Pse Allahu më dhuroi kur ka treguar të devotshmit, ka treguar që ata janë dy grada, janë të djathët edhe ata që janë para roja, parmi. Dhe ka treguar që të djathët do ketë një grup, grupe njerëzish të shumtë, nga të parë dhe të fundit, kurse nga ata që janë para roja, parmit, e sabiqun, nga ata do ketë shumë në brezën e mbarshëm dhe pak nga të fundit. Pse? Pse? Sepse do shtohen ai shumë fitnë sa nuk i lënë njëu ta ngrej kokën që të ketë mundësi që të rritë arrij një gradë tek Allahu subhanahu wa taala. Përkundër do jetë domthonë më i miri do jetë në gradën e djathtëve, më i miri. Por të qilla se mos pyet. Po duroni se çdo kohë që vjen është më e keqe se ajo që ka qenë përpara, derisa të takoni Zotin tuaj. Transmeton Ebu Amr ed-Dani në librin e vet Es-Sunan el-Waridah fi Fitan, nga Yunus ibn Maysara ibn Halbas, se ka thënë: "Ç'kemi ne thotë që sa herë na vjen një periudhë e re kohore ne qajm pse erdhi dhe kur ikën qajm pse iku." Çuditë dhe më vetën vet, thot, sa herë vjen një periudhë kohore ne qajm pse ne erdhi, çako erdhi, dhe po qanim pse erdhi kjo. Edhe kur ikte ajo, qanim pse iku, don sepse erdhi një akoma më e keqe. Edhe diçka e tillë është transmetuar edhe nga Imam Shabi, se ka thënë sa herë thot, domethënë, sa herë që vidi një kohë, qaja pse vinte. Edhe kur ikte ajo e qaja pse ikte. Domethënë, e qajm fillim fare pse erdhi komunizmi, pastaj e qajm pse iku komunizmi. Sepse erdhë akoma të shia. Domthonë, në kohën e komunizmit, Zot nuk ishte hiç për komunistët. Kurse sot, për demokratët, Zot ka, por Zoti është Allahu i shkatërroftë ata që tallen me Zotin, është si çdo gjë tjetër që mund tallesh me të. Është si çdo gjë tjetër që mund tallesh me të, është drejta jote që të bësh vetë Zot, është drejta jote që ta tallesh Zotin, të tallesh profetët e Zotit, që çdo kohë që vjen është akoma më poshtë se të tjerat. I poshtë ka një komunizmi sa të duash. Por imoralitet nuk ka qenë përhapur si sot. Sot ka marrë legitimitet shumë më. Njeriu më i mirë është ai i cili është moralist. Ai që është kriminal, ai që del nga burgu, ai është njeriu më i mirë, njeriu më i zgjuar, më i shkallë, kurse ai që është i drejtë është më i keqi. Në këtë kohë jetojmë sot. Nga vin fitnet. Nga vin fitnet. Ka të reguar Abu Said al-Khudriu se profetit sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do ndiqni rrugën e atyre që ka qenë për para jush pëllëmbë për pëllëmbë dhe para krah për para krah, derisa kur të hynë në vrimën e hardhucës ju do hyni
në ta. I tham, o i dërguri Allahut, atë që i hudhe dhe kreshtere, do ndjekim në me që të shumë asyre? Tha, e kush ti të për të shtyre? Transmeton Imam Buhariu. Në më thënë, në këtë hadith, profetit sallallahu alajhi wasallam ka treguar që umeti islam do ndjeki hapat e çifut dhe krishterë, do përnjësohet me ta. I dashur hadithin e Hudhaifes ka treguar profetit sallallahu alajhi wasallam. Hadithin e Hudhaifes ka treguar profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ka thënë, do ndiqni gjurmët atyre që kanë qenë përpara jush, hap pas hapi. Nuk e gaboni rrugën e tyre, do nuk kaloni as majtën as djathtës. Deri sa të shkiten halkat e islamit një nga një thot. Edhe halka e parë që do largohet është frika namaz, përqendrimi namaz. Do largohet. Nuk të regohet një hadithir, ai sa thot hyn në xhami nuk shikon asnjë person përqendruar namaz fare. Nga që zemrët e të nëzirë, Allah në rritë, Allah në falë gjuna. Dhe deri sa të vje jo kohë që do thonë njerëzit, gjonis që do thonë, gjonis që do thonë, thotë hadithja. Derë sa do vinë një kojë, do thonë njerëzit, sot nuk ka hipokrizi. E keni gjukë të legje? Feme kemi të gjuar. Disa njerëz, ose shumë njerëz, mendojnë që hipokrizi e ka qenë vetëm në kone profetit sallallahu alajhi wasallam, kurse sot nuk ka më hipokrit. Sot s'ka më hipokrit, gjithë janë regullë. Ja, këtë thotë, fadhefi radiallahu anhu, thotë, derë sa të vinë disa njerëz, thonë, sot nuk ka më hipokrizi. Në më thonë, në umetin islam, sot nuk ka më hipokrizi. Një kohë që e vërdet e kush është? Që ata se në regullat me namazin, pa në dhejfe, po namazet, pes namazet, ku shkuan? Në dhe që ata se në regullat me namazet. Si mundet që ata mos jenë hipokrit, kur ata nuk e falë namazet sabat me gjemat? Në gjamine kanë gjitur pas shpis, dhe aji flegjum dhe në rënë tëtë, dhe kujtojt për të falë sabat në rënë tëtë. Një kohë që Abdullah ibn Mas'ud i thoshte, radhiyallahu anhu, që nuk mungon për namaz me xhamat vetëm sa i personi i cili është hipokrit, i qartë, i njohur në hipokrizinë e tij. Logjikisht ata që janë hipokritë, personi i cili ka qenë i njohur në hipokrizinë e tij. Gjithashtu ata që janë hipokritë, personi i cili gënjente, tregohet ose një person i cili fliste me dy fytyra, tregohet që Hudhaifa radhiyallahu anhu pa disa personi që shkuan te disa xulefa. Të një prej khulefave, edhe kur dolën u tha atyre, ku ishit të filanin, të khalifja. Edhe u tha Hudhaifa atyre, çfarë i thot khalifës kur hytë brëndët e ka i? I thanë ata e lavdëruam, po kur dini për jashtë, çfarë thoni? I thanë ata e shajmë, në më dhe kur jim brëndë e lavdërujmë, kur dajmë për jashtë e shajmë. E i tha Hudhaifa radhiyallahu anhu atyre, tha, këtë gjë ne e quanim në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam hipokrizi. Këtë gjë që bënë ju ne i quanim në kone profetet sërëm hipokrizi. Kjo është hipokrizia. Kjo është një faku. Edhe me gjithë të thonë njerë sot nuk ka hipokrizi. Shikoj, si zitë hipokritve, krasoj e to, ta shikosh, ka për nuk ka. Thuaj, sa shumë janë, ka të reguar një për selefve, si kur të kishin hipokritët bishta, që ata që në kone selefve, thonë, si kur të kishin hipokritët bishta, thot nuk do hesin dot nëpër rrugë, thot, se do na mbulonin bisedat e tyre, thot rrugën nuk do dinim ku të shkelim. Thot pas edhe Hudhaifa do thon disa njerëz që nuk ka hipokrizi në umetin e Muhamedit, por thot ata nuk kanë rregull me namazin. Thot Hudhaifa. Edhe ata që kanë qenë përpara nesh humbën kur ata u larguan nga namazi i profetit të tyre. Thot, këta janë ata të cilët do të përgjinë shtrojnë dhe kaderin, këta janë shkaku i ardhjes e dëgjallit. Thot, Hudhaifa, këta janë shkaku i ardhjes e dëgjallit. Ata personët cili thonë vetë të musliman dhe e lenë fenë islame, ekzistenca e tyre në të forme, duke kundërshtu Allah në formë të qarë, duke përgjunave të rënda, janë shkaku i ardhjes e dëgjallit. Që është fitnë e me madhe, që ka ekzistuar dhe të ekzistojnë njëherë në faqin e dhejot. Dhe thot, nëse ata duhen të bëjnë të gjërat, atëherë Allahu i mëdhëruar me të vërtetë do t'i bashkangjisë ata me Dejjalin. Ka treguar Imam al-Xhurri, pasi ka përmendur dy hadithe në të cilat tregohet se nga vijnë fitnet. Hadithi i parë, hadithi i Busaid dhe i dyti hadithi i Hudhaifës, në të cilin tregohen që umeti sa do ndjeki popujt e mparshëm. Hapasati thot, Imam al-Xhurri, kush e shikon çështjen e këtij umeti? Një e ditur që e shikonët,
çështjen e këtij umeti ka për të kuptuar thotë që shumica e përgjithshme e çështjeve të këtij umeti janë, domthonë, janë marrë nga i tharët e librave të parshëm, nga çifut e krishterët. Siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, janë marrë nga rregullat e Kisës dhe Kaisarit dhe nga rregullat e ignorancës. Thot, në çështjet e pushtetit, në çështjet e ligjeve, në çështjet e punëtorëve, në çështjet e prisave, në çështjet e fatkeqësive, në çështjet e gëzimeve, të banesave, të veshjes, të zbukurimeve, të ngrënies, pirjes, të festave, të, domethënë, mjeteve të që përdoren për të hyrur, të shërbimeve, të vendulljes, të shitblerjes, të fitimeve, edhe shumë e shumë gjëra të tjera, të cilat janë shumë të gjata, thotë. Kush i shikon ato do shikoj që ato hecin mes njerëzve në kundërshtim me Kur'anin dhe Sunetin. Edhe thotë ato hecin sipas rrugës atyre që kanë qenë përpara, siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, Allahu musta'an. Thotë edhe sa pak janë ata persona të cilët shpëtojnë prej kësaj sprove, e cila i ka përfshirë të gjithë njerëzit. Mama Xhurri thotë do të gjejnë kohën e tij. Vallë çfarë do thosh mama Xhurri, po ti shihitur në kohën tonë. Shikon në gjendjen tonë. Në më thënë, shumita e sërojë që i vjenë muslimanë nga u vjenë nga popujt e mëpashën, nga qifut, nga kështerat. Pra ndaj u lezër, shfar vjenë për i tyre, gje e parë që du të bëjë besimtarë, du të shikojë atë me syrën e sprovë, se e sprovë, e sprovë për Allah s.a. Shfar shërri kam të? Shfar shërri kam të? Më në shërri tyre është me masa hajri tyre, për gjësi, shërri që kanë arës për tyre, shërri tyre ka qenë me masa hajri. Edhe pse në to ka pas disa hajri, por sherri ty ka qenë i madh. Shikoj për çështjen e internetit. Interneti për shkakun besimtarët e përdorin për çështje hajri. Por në aspektin e përgjithshëm, interneti domon ka qenë shkatërruar, katastrofë njerëzit. Sipas disa statistikave tregohet që 90% të përdoruesve të internetit e përdorin internetin për arsye të pista. 90%. Domethënë, për këtë shumicë njerëz ai është bërë dobishëm i bëdashëm. Dakor, por për një pakisë njerëz që siç e përdorim ne, është hajër dhe kemi kanë përfituar besimtarët dhe ka pas goxha dobi të madhe, por ka pas dobi për këtë. Për atë që ka pas frikë Allahut, se në një moment caktuar, nëse një besimtar i shkon syri i keq në një vend, Allahu e ruaj, ai mundet që të bëhet çka ky shikim i keq, që të shkatërrohet. Edhe sa kemi dëgjuar raste të tillë që besimtari gabimisht ka shkuar diçka, është shkatërruar. Është shkatërruar. Ale vallahi do më urrit. Po që se njeriu e shikon veten e tij, që i lutit pak zemra, distancohu, largohu, shpëtoi veten tatë. Në këtë kohë, kur të vinë fitnet e mëdha, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka lejuar që besimtari të shkojë të jetojë domethënë në vende ku nuk ka fitne. Siç tregon hadithin e Abu Said al-Khudriut që e transmeton Imam Buhariu, Muhamedi, Abu Daud dhe të tjerë, thotë, do vinë një kohë që pasuria më e mirë besimtarit janë disa dele. Shkon me to në përmajet e maleve dhe aty ku bie shi, largohet me fenë e tij për fitnave. Largohet me fenë e tij për fitnave. Kjo kohë normalisht Allahu e di se kur do të jetë kjo lloj kohe, por domun besimtari kudo që të jetë, qoftë në male apo në fusha, ai e ka për detyrë të ruhet për fitnave, të ruaj shikimin e tij, të ruaj gojën e tij, të ruaj veshin e tij, të ruaj dorën e tij, të ruaj këmbën e tij. Nëse dëshirojnë që Allahu të ruaj imanin e ti, o vëllezër, të gjithë të fjalë që ne i themi, përse i themi? I themi sepse gjë më e shtrenjtë që është e jona kush është imani. Domethënë, gjë më e vërtetë për besimtarin është imani. Edhe ky iman ruhet duke ruajtur atë nga fitnët. Dhe po qëse ne nuk e ruajmë imanin nga fitnët, do shkatërruam. Për këtë arsye është shumë e domosdoshme që njeriu ta ruajë veten e tij nga fitnët. Edhe fitnët i vijnë nga dëgjimi, nga shikimi, nga e folura, nga dora, nga këmba, i vijnë dhe nga zemra. Po që si njërë nuk i ruën këto, shëtëroha. Transmetohet nga Kurz ibn Alqama al-Khuzai, se ka thënë, erdhi tek profeti sallallahu alajhi wasallam një fshatar dhe i tha, o i dërguar i Allahut, a do mbaroj njërë kjo çështë më në kjo hajër? I tha po, ku ti do Allahu hajërin, ku që do Allahu hajën qofta i Arab ose jo Arab, do të fuset të në fe. Më pas do vinë fitnet si rejë të zeza. E do këthejë njës do bënë të zinë, do në zinë, në jënë trupin e tyre, po në zemët e tyre, do të. Edhe do godasë një i tjetërin dhe njëri u me i mirë në atë kohë, është e i cili, lërgohë, një vënd, një lugin,
ka frikë Zotin e ti, i bindet urdhave të ti dhe largohet për njerëzve, nuk i dëmton njerëzit, i largon, domethënë, largohet për sherrët e tyre dhe nuk u bën atyre sherr. Transmetohet nga Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, se vllai i Umar shkon një herë tek Sa'di, domthonë Sa'di ishte babai i Umrit. Sa'di ibn Abi Waqqas, sahabi i njohur, djali i tij quhet Umar. Thot shkon Umri tek babai i tij thot dhe domthonë babai i tij kishte shkuar jashtë qytetit, jashtë Medinës. Me disa dele, edhe pa Sa'din atje. Kur e pa Sa'di të person tha kërkoj mbrojtjen e Allahut për sherrin e tij që po vjen. Kur erdhi i tha, o babai im thot ti thot një kënaqur që të rrish si fshatar në të vend me delet tua kur njerëzit zihen atje për pushtetin Medine. Edhe ai thot më goditi në një gjoksë më tha pusha. Unë kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam se ka thënë, Allahu i madhëruar e do robin e devotshëm të pasur, domthonë të pasur ka për qëllim një njerëz i cili nuk ka nevojë për njerëzit, domthonë nuk ashtën dorë njerëz dhe largohet prej tyre domthonë, që nuk ndjen nevojë për njerëzit. Thot njeriu e devotshëm të pasur dhe të fshehtë. Të fshehtë domthonë që nuk dëshiron ta njohë njerëzit, nuk dëshiron që të lidhet me njerëz, dëshiron që ta adhurojë Allahun subhanuhu teala dhe sa dishte për atë personat të cilët ishin të tillë. Prej 10 përgëzuar në xhenet, e njohë gjithë umat e Islam, nuk u përzihet me fitnën e rujtë Allahu subhanuhu teala për tyre për shkak të devotshmërisë së tij. Tregohet një herë që ishte një person i cili quhej Said ibn Kharija. Në kjo ngjarje e këtij tregon se njeriu nëse dëshon truhet për fitnën e rujtë Allahu subhanuhu teala. Mjaft që njeriu t'i kthehet Allahut mëdhëruar, t'i lutet atij dhe Allahu subhanuhu teala ka për ta mbrojtur nga fitnën. Thot kur ndodhi fitnëja e parë, unë thot isha ndirem nuk dje që të bëja. Dhe thash, o Allah, më të rego mua diçka që të marrë vesë ku është ku është vërteta. Edhe pash në ndër, thot, dynja dhe ahiretin. Edhe pash në me tyre dhe një murë të gjatë. Një murë, thot, jo shumë të gjatë. Edhe pash aty një vënd për të kaluar, thot. Edhe thash, po shkojmë basi vëndit, po esim basi ti, thot, që të shkoj të shikoj të vrarë të fisit është gja, që të në tregojnë diçka ata, thot. Edhe shkova, thot, kur shkoj në i tokës që ishte me pemë, kur shkoj disa njerës të ullë dhe u thash, a ju jeni dëshmorët? Më thanë ata jo ne jemi me lajket. Dhe u thash, ku jenë dëshmorët? Më thanë, shko në gradat e larta, tek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe shkova, thot. Kur shikoj, thot, një gradë që ishte shumë e lartë, Allahu disa lartë ishte ajo, thot, dhe sa e mirë ishte, shikoj profetin sallallahu alaihi wasallam. Edhe shikoj Ibrahimin alaihi salatu wassalam. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam po i thoshte Ibrahimit, kërkoi falje Allahut për umetin tim. Edhe i tha Ibrahimit, ti nuk e di se çfarë kanë bërë ata mbas teje. Ata thotë kanë derdhur gjak. Ata kanë vrarë imamin e tyre. Thotë, a nuk bën ata siç bëri? A nuk bën ata siç bëri miku im Sa'di? Po thotë ky person i Kharij, thotë, a nuk bën ata siç bëri miku im Sa'di? Ka për qëllim Sa'd ibn Abi Waqqas nëndër. Edhe thot ky personi thot e pashë të që deshet shikoj thot. Dhe shkohet te Sa'di. Shkohet te Sa'd ibn Abi Waqqas. Edhe thot e pyet atë, çfarë i duke bërë ti? Çfarë që të rrimë mban? Dhe i tregova ëndrrën. Mbas i tregova ëndrrën, ai thot u gëzua për të dhe më tha është shkatërruar ai i cili nuk ka mik Ibrahimin alayhis salam. Edhe i thash me kë grupi e ti për këtyre dy grupeve? Tha unë nuk jam asnjëri prej tyre. Shkoj që kanë çkon atëhershme Sa'd i rregosh nga fitnet. Mendo për sot. Edhe i thash për çfarë murdhëron? Tha, a ke dele? I thash jo. Tha, blit disa dele dhe largohu nga njerëzit derisa largohet nga fitna. I dashur të treguar Thalib ibn Dhubeja, thot hyra një herë te Hudhaifa radhiyallahu anhu dhe tha Hudhaifa. Unë njoh një person të cilin nuk i bën dëm fitnën ja. Edhe kur dalim shikojmë që ky person ishte Muhammed ibn Muslim, shoku i profetit sallallahu alaihi wasallam. E transmetohet që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë për Muhammed ibn Muslim, "Ti nuk i bën dëm fitnën ja." Domethën, njeriu i cili është besimtar i mirë dhe adhuron Allahun dhe ruan kufit e Allahut nuk i bën dëm asnjë fitnë. Fitnë e dëmton vetëm ata persona të cilët e kanë zemrën e smur, ata që shkojnë mbrapa fitnës, ata që kanë frikë Allahut subhanuhu teala. Dhe Allahu i mëdhëruar e drejton robin e tij për të vërtetë kur i e kërkon vërtetën. Ndërsa kur nuk e kërkon normalisht, ai do të bëjë fitnë. Kush kërkon udhëzim udhëzon Allah.
sësi se qyrë se tek të edhi Allah s.w.t. I e pa lovë dishka, që imam të stilës, Allah s.w.t. u zonë të këpëtetë. Është vërtet që ne jetojmë kofitërsh. Por kjo nuk duhet na bëj pesimist. Nuk do thotë këtë gjë që ne nuk kemi asnjë lloj vlere. Përkundërzi, profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që në këtë lloj kohe, kofitësh, kush bën diçka të veçantë që do të përmendim tani, ai ka një lloj vlere të veçantë tek Allahu subhanahu wa taala. Transmetohet nga Maqil ibn Yasar radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Adhurimi në kohën e fitnëve është si hijrëti tek unë." Profeti sallallahu alajhi wasallam transmeton këtë hadith që këtë ka treguar, domethënë, ma muslim. Transmeton nga Maqil ibn Yasar, nga profeti sallallahu alajhi wasallam se ka thënë, thotë, adhurimi në kohën e fitnes është njësoj si hijrëti tek unë. E keni parasysh hadithin e Umrës, për cilin ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, kush bën Umër në Ramazan, ai është njësoj si ka bërë haxh me mua. Kurse këtu profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë për hijrëtin, thotë kush e adhuron Allahun në kohën e fitnesve, domethënë që ai është adhurues. Adhurus, adhurus. Po nuk e falë namazin shkeli shko, po adhurën Allahun. Falë farzët, falë në file, ditën e natën, adhurën Allahun së fanë talë shumë. Në kohën e fitnë, në kohën kërë njerëzit të gjithë në gjithër mas dunjas, mas fitnëve, mas gjunafe, të mdhaje, të bogle, më radhë, e shesive në tyrë për para, kjo adhurën Allahun të në momenti dhe lërgohën në gjithë njerëzit të leforme, po të kjo person është njësoj si një person i cili emigron, po nuk emigron shumë në kohë, po emigron në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Më thonë emigrant, kone e profetit sallallahu alajhi wasallam, kjo është gjë më vështore. Hijretin kone e profetit sallallahu alajhi wasallam ka qenë një nga adhurime më të mëdha për të cilët sahabët shpresonin shpërblim shumë tek Allahu subhanahu wa taala. Hijretin, nuk ka vlerë shumë madhe. Aq e madhe është vlerë hijretit, aq sa sahabët e kanë pas konsideruar. Atë person i cili largohet nga hijreti, domethënë emigron, dhe pastaj kthehet në vendin e tij nga kishte emigruar, kthehet në vendin e tij ku ka qenë përpara emigrimit, e kanë konsideruar sahabët dalje e vogël nga feja. Jo dalje e madhe, po dalje e vogël nga feja. Domethënë aq e rëndë ishte lënia e emigrimit. Kjo tregon që emigrimi kur në profetin sa ka qenë diçka adhurim shumë i madh. Jo vetëm kaq, por profetin sa rëndë. Domethënë nuk kishte detyrë të mbronte ata musliman të cilët nuk emigronin për tek ai. Si kishte detyrë të mbronte? Në llogaritë më aq të larguar që konsiderosh nga Islami ata person. S'kishë për të dy të mbronte. Por dhe sa ta nuk ishin në shtetin e ti. S'kishë si të mbronte normalisht. Së do mos ku ata rrimë të shirën e tyre mes mushrikve. Edhe për vjetë sërën kanë ndaluar të qëndrojnë besimtari nëse ka mundësi të migroj. Mes mushrikve. Nëse ka mundësi të migroj. Kështu që në këta hadith të rëgohet që adhurimi në kohën e fitneve që barabartë me hijrëti në kohën e profetit sërën. Të tregojnë që adhurimi të kohë ka vlerë shumë madhe tek Allahu subhanahu. Po dikush më pyet, po hijrëti kur do bëhet? Normalisht do të vijë koha e hijrëtit. Atë ku do Allahu. Hijrëti, siç tregohet në hadithe të sakta, do vazhdojë deri ditën e gjykimit. Do vazhdojë ditën e gjykimit dhe kush e bën hijrëtin normalisht, domethënë që ai domun ka vallë ka bën adhurim shumë madh tek Allahu subhanahu. Dhe hijrëti është pjesë e largimit nga fitnet. Është pjesë e largimit nga fitnë, dhe largimi që ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithe më sipërme që personi merr deri dhe shkon mal, është një lloj hijrëti. Kështu që adhurimi në kohën e fitnëve ka një vlerë të veçantë tek Allahu subhanahu wa taala, më të madhe se sa adhurimi kur gjithë njerëzit adhurojnë Allahun. Kur gjithë njerëzit adhurojnë Allahun normalisht, ja, bën si të tjerët. Ndërsa kur të tjerët e kundërshtojnë Allahun dhe ti adhurojnë Allahun normalisht, ja, ka një vlerë më të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Vëndi ka një vlerë shumë më të madhe tek Allahu. Kështu zgjatëm shumë se fatikisht tema është goxha e gjatë, por po them shkurtimisht pika e fundit të çështjes së fitnave është përpara se të flasim për mënyrën se si do ruhemi nga fitnet, është që njeriu nuk i lejohet të rrijë me ata njerëz të cilët bien në fitnë. Në momentin kur ata janë duke rënë në fitnë, në momentin kur ata janë duke e kryer fitnën, sepse vetëm shtimi i numrit të tyre konsiderohet për të gjunaf. Siç transmetuar në hadith, kush ja shton numrin një populli, ai është prej tyre. Dhe pse ky hadith është i dobët, por ai ka dëshmi nga hadithe të sakta, të cilët nuk duhet zgjatëm të përmend tash këtu, por i ka treguar dietarët, ka folur për këtë Ibn Hajar al-Asqalani në librin Fathul Bari, një prej hadithe është hadithi i ushtrisë, secila do fundoset, është ushtri që do shkojë për një qafë për të vrarë Mehdin, edhe është treguar të kanë përfituar për këtë hadith dietarët që njerëzit të cilët rrinë me njerëz të qinj, ata dënohen së bashku, edhe pse ata nuk kishin faj,
i ka tregojnë që kush është numri I populli, ai numërisht ka pjesën e vet të gabimit të ta. Çfarë të bëjë njeriu që shfutet nga fitnet? Shkurtimisht në përmend e para gjë njeriu duhet kapet pas Kur'anit dhe Sunetit, sepse Allah ka thënë Kur'an fe lihdhi alladhina yukhalifuna amrin tusibum fitna. Të ruan ata të cilët kundërshtojnë Kur'anin dhe Sunetin se mos bëjnë ndonjë fitnë. Kjo tregon që kapet për Kur'anin dhe Sunetin është shfutim për njeriu. Shfutim për njeriu. Kapet pas Kur'anit dhe Sunetit. Abdullah ibn Saudi ka thënë mos jet njeriu imma, mos u bëni imma. I kanë thënë ç'është imma? Thot imma quhet ai person I cili thot, unë do ecë me njerëzit, po e bën mirë ata, unë do bëj mirë, po bën keq do bëj keq. Kjo është verbria. Thot Abdullah ibn Saudi mos e njeriu kulli po, por thuaj, unë do ecë me njerëzit, po e bën mirë, thot, ndërsa po e bën keq unë nuk ecë me ta. Kjo që besimtari vërtet, parimet e tij kush janë? Unë ecë me Kur'anin dhe me Sunetin dhe unë përputhem me njerëzit kur Unë përputhem me ta vetëm atëherë kur ata përputhen me të vërtetën, dhe nuk shqetësohem nëse më kundërshtojnë të gjithë ata kur ata e kundërshtojnë të vërtetën. Kjo është e para. E dyta, kapja pas akides pastër, akides e tauhidit, pas të cilës kush kapet, ai është shpëtuar, alladhina amanu wa lam yalbisu imanu bi dhulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Ata të cilët kanë besuar dhe nuk e kanë përzier imanin e tyre me padrejtësi, me padrejtësi këtu përfshin shirkun dhe çdo gjë tjetër që është poshtë. Thot, nuk e nga përzirë imanin e tyre me padrejtësi, për ta është siguria dhe ata janë të udhëzuar. Kjo të regojnë që i personi cili ruhet nga gjunafet, nga shirku e poshtë, Allahu subhanahu wa ta'ala ka për të ruajtur imanin e tij dhe ka për të shpëtuar prej fitnave. Nëse kush nuk ruhet për ty normalisht, ai domethënë është shkatëruar, sidomos kur bëhet fjalë për çështë akides. Gjithashtu devotshmëria dhe adhurimi shumë të Allahut bëhet shkak që njeriu të ruhet nga fitnë. Gjithashtu një prej shkaqeve që ruan ju nga fitnë është lutja. Duaja është arma më e fortë e besimtarit. Duaja ndryshon kaderin. Duaja ndryshon kaderin. Edhe personi duhet të ngrejë duart në Allahu, të lutet Allahut, Allahu ta shpëtojë nga fitnet. Sepse në këtë kohë që jetojmë ne, patjetër që çdo njëri prej nesh, nëse nuk e kanë kapur fitnet, e kanë prekur sadopak piklat e ujit të fitnëve. Edhe pse Në të vërtetë realiteti të tregon që shumë njerëz kanë rënë në fitnë. Ezi lutet robi Allahu subhanahu wa taala që Allahu të shpëtojë nga fitnat. Allahu subhanahu wa taala është mëshirshëm dhe ja pranon lutjen robit kur i kthehet me sinqeritet që Allahu subhanahu wa taala të na ruaj imanin ton, sidomos në këtë kohë në të cilën fitnet e shkatërrojnë njeriu dhe e çojnë atë derisa ta shesë fenë e tij për pak lek, për pak dynja, të cilën s'ka për të marrë me vete, por të shkojë tek Allahu subhanahu wa taala. Me vetëm me imanin e tij, nëse e ka dhe nëse nuk e ka, I zhveshur të shkojë prej tij për të merituar xhenemin. Gjithashtu, besimtari ruhet prej fitnave duke u penduar tek Allahu subhanahu wa taala. Sepse, siç kanë thënë selefët, çdo sprovë që bie në tokë bie për shkak të gjunafeve dhe largohet për shkak të tobës. Çdo sprovë që bie, bie për shkak të gjunafeve të robit dhe largohet për shkak të tobës. Kur robi bën tobë, atëherë Allahu I madhëruar e mëshiron dhe nuk e dënon. Sepse shkaku I dënimit e gjunafët dhe kur bën tobe e fshive shkakun e dënimit atëherë nuk ka më dënim s'ka më fitnë edhe I sigfari ma kan Allahu li uadhibu man tafim ma kan Allahu muadhibuhum hum yastaghfirun Allahu nuk I dënon ata nëse ti ndërmjet tyre I thot Allahu profetit sallallahu alaihi wasallam edhe Allahu nuk I dënon ata nëse ata I kërkojnë falje Allahut nëse robi thotë astaghfirullahu tubu ilay astaghfirullahu tubu ilay astaghfirullahu tubu ilay kërkon falje Allahut shpesh Kjo është shkak që Allahu të ruajë nga fitnet. Gjithashtu përkujtimi Allahut shumë. Dhe besimtarët e vërtetë janë ata që përkujtojnë Allahun shumë. Dhe në momentet më të vështira, Allahu subhanahu wa taala na ka përkujtuar që ne ta përkujtojmë Allahun, na ka treguar thotë ja ulidhina minu idha laqitum fiyatan fathbutu wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. O ju që keni besuar kur takoni në një grup, në një armiq, thotë qëndroni të fortë, përkujtojeni Allahun shumë që të shpëtoni. Më dhe momentet vështira, qëndrimi I fort në të vërtetë që njëri ju e di, edhe dhikri Allahut I shumët është shkak që njëri ju të shpëtoj. Sepse, çfarë ndodh? Njëri ju përballet me dy armiq. Armiku I dukshëm dhe armiku I padukshëm. Armiku I dukshëm është armiku që ti shikon për para te I cili dëshon të të largoj nga e vërteta. Ti ke nevojë që atë ta mposhësh duke të treguar I durushëm dhe I qëndrushëm atë të vërtetë që je. Edhe armiku I brendshëm është shejtani, I cili përpiqet që ta ndihmojë armikun të jashtëm duke të tundur ty nga brenda, duke të futur frikë.
Amigu i jashtëm përballohet duke tregujt durushëm. Amigu i brendshëm duke përkujtuar Allahun, duke bërë dhikr, largohet shejtani dhe rikën frika nga zemra. Kur i ka frikë nga zemra, atëherë njëri bëhet i fuqishëm zemrën e tij dhe përballon çdo lloj amigu dalin para. Këtu është themi fitores. Prandaj kur personi has në probleme të tilla, atëherë ti kthehet në kujtimin e Allahut, se Allahu subhanallahu ka do ta shpëtojë nga çdo fitne, nga çdo sprovë, nga çdo fshësi. Me dhikrin e Allahut ka për të kaluar çdo të keqje. Mendoj se Allahu më dhuroi thotë fet kulullah ke thirrën, do të kujtojnë Allahun shumë të mëndë vështira. Gjithashtu, një për shkaqeve është urdhri për të mirë ndalimin e të qiejt. Urdhri për të mirë ndalimin e të qiejt janë shkak që besimtari të ruhet nga fitnet. Allahu ka thënë Kur'an felemma nasu ma dhukiru bi anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin baysin bima kanu yafsiqun. Po dhe kur ata e harruan atë që u përkujtua, që u përkujtuan në besimtarët, ne i shpëtuam ata që ndalonin nga e keqja. Kjo tregon që Allahu i madhëruari shpëton ata që ndalon nga e keqja dhe urdhëron për të mirë nda i shpëton Allahu nga fitnet, nga sprovat dhe nga dënimet. Ata që urdhëron njerëz për të mirë dhe ndalon nga të qiejt. Kurse ata që surdhën për mirë, nuk ndalon nga të qiejt, por bën ortak me të qiejt, me të keqen, ata janë pjesë e dënimit. Gjithashtu është e ligjëruar që njëri të kërkojë mbrojtje Allahut prej fitnave dhe kjo është pjesë e lutjes gjithashtu, një për shkak që njëri të mbështetet Allahut subhanuhu teala dhe Allahu është ai i cili me anë të mbështetjes e shpëton njeriu. Gjithashtu një për shkak që është njeriu të falë sa më shumë namaz edhe të bëj durim, sepse me durim edhe me namaz arrin njeriu shumë sukses. Wastainu bis-sabri was-sala, kërkoni ndihmë prej namazit dhe prej durimit. U ndihmojeni vetët tuaj me namaz dhe durim. Profeti sallallahu alajhi wasallam kur ishte në ndonjë vështirësi, ngrihej dhe falte namaz. Ngrihej dhe falte namaz, sepse namazi e forson lidhjen e robit me Allahun subhanallahu teala. Dhe kur robi e forson lidhjen tim me Allahun, atëherë është më i fuqishëm për të përballuar sprovat dhe fitnën që i dalin përpara. Dhe me anë të durimit, me anë të namazit, besimtari arrin të kalojë të gjitha problemet. Dhe durimi është thelbi i çdo suksesi. Dhe kush bën durim, kush bën durim, domethënë që hedh hapin e parë durimit, e ndihmon Allah. O men yasbiru sabiru Allah. Kush duron e bën Allahu atë që duroi. Gjithashtu në kohën e fitnave është domosdoshmë njeriu të ruaj gjuhën e tij. Gjuha është si shpata. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar në hadith, thotë në kohën e fitnave thyeje shpatën. Edhe gjuha është si shpata, thyeje, ruaj gjuhën tënde. Kape këtë dhe thuaj kjo që më shkatërroi mua. Siç thoshte Abu Bekri radhiyallahu anhu. Edhe sot vëllezë shikoheni sot se gjuha është një prej shkaqeve duke shkatërruar muslimanët mes njëri tjetrit dhe duke futur një urrëti shumë madh në tyre. Dhe unë po them sikur muslimanët të ruanin gjuhën e tyre, unë po them që 80% të konflikteve që ekzistojnë me ty do largoheshin. Do ngjeshin pas sa vetëm çështjet fetare që janë çështje me të vërtetë të cilat kanë nevojë diskutojmë argumente fetare. Po gjithë njëri do ruan gjuhën e tyre, do të ngjeshin vetëm çështje probleme, argumente fetare të cilat kanë nevojë diskutohen, edhe pastaj dalin vërtetë në çështje qartë. Por njerëzit me gjuhën e tyre i shtojnë problemit 80%, domthonë më shumë, dhe e bëjnë ato duke i futur shpifje, duke ekzagjeruar një vërtet që është 10% e vërtet, ata i shtojnë 90% tjetër, dhe kështu me radhë, domthonë, dhe krijohet pasaj një disfatë e madhe mes muslimanëve dhe as e vërtetë nuk donin shesh, dhe as e kota nuk largua, në anë pashë themë. Kështu që në kohën e fitnave është domosdoshmë që besimtari të ruaj gjuhën e tij. Dhe ai që nuk ruaj gjuhën e tij është shkatërruar, normalisht që ka në fitnë, sepse fitnëja, do të thonë, është ndër të tjera është fitnë e gjuhës, ajo që e bën njeriu që mos ruaj gjuhën e tij. Gjithashtu një prej mënyrave që e ruan njëri nga fitnë është në kohë të vështirë njeriu nuk duhet të marr lajmet, do të thonë shabllon, të marr direkt gjuhën e lajm dhe shko për hapë. Mos. Allahu ka thënë Kur'an: Ja, ju që besoni, nëse vjen një fasik me një lajm, atëherë O ju që keni besuar, kur vjen ju një fasik, një njeri i prishur me një lajm, sigurohuni. Domthonë, derdh një lajm që filan hoçka për filan vepër. Sigurohuni, subhanallahu, sigurohuni. Jo po filan besnik. Unë po u them me provojën time personale. Sot nuk ka besnik. Merrni për mëngull gjë. Njeriu më besnik sot, njëri më i mirë që i thot vetë besnik sot është ai i cili e dëgjon të bardh dhe e transmeton të verdh. Qartë? Sot nuk ka besnik sot. Prandaj sigurohu mirë, e thoj më mirë, thoj nuk po e besoj, sesa kur beson gjë të tillë se kështu duke marrë besnik dhe pastaj dele nga qimë botra. Wallahi, sa kemi dëgjuar gjë të tilla. Ne kemi kujtuar atë lojë që bënin kalamajt kur kemi pasion të vëgjë, ne lulim një lojë telefoni prishur.
Nuk e din ke pastruzi këtë lloj apo jo. Ha? Nuk e njihni. Ne kemi qenë vetë lulim një lloj tillë. Bëshim për shembull 5 veta ose 10 veta. Edhe ja thoshë shokun vesh. I thosh një diçka, apo ja thoshë shumë shpejt dhe me zot ulët. Ky e dëgjon, të përpiqet të dëgjon çfarë tha. Edhe mund ta dëgjonte të sakt ose të gabuar. Po të dëgjonte të sakt dhe ta transmetonte. Po të dëgjonte gabim që ashtu ta transmetonte atë që ishte dëgjuar. Edhe pasën fund fare dilte e thoshë i fundit fjale që ka thënë i parë është kjo. Kjo mund të ishte gabuar si fjalë. Edhe kur ditë një fjalë huaj fillon të qeshin gjithë. Pse? Sepse njëri ishte dëgjuar të bardhë dhe kishte transmetuar të zezë. Njëri thoshte karrige, ai thot tavan. Njëri thoshte tavan, ti thot tren. Kupton? Kështu ndodh sot me ne. Ne në të vërtetë të vëllëze kemi të bëjmë sot me kalamaj të rritur. Pra ne u thonë, ne sot kemi të bëjmë me kalamaj të rritur. Kalamaj të rritur, vallaj, është fatkeqësi. Më thënë, do ishte gjysmë fatkeqësi sikur muslimani të transmetonte atë që dëgjonte siç e ka dëgjuar fiks. Por vallaj ti flet qartë. Pastër edhe ai thot hoxha tha halal, kur hoxha tha haram në të vërtetë. Ai thotë hoxha bëri halal. Çe ti bësh ti njeriu? Domthon normalisht me këto ndonjë njerëz që thotë unë e kam djuv vetëm me vetëm i, ai tha halal. Ti s'e halal, është injizum ajo. Jo, do thotë halal. Prandaj vallahi duhet mos siguru sepse ne jetojmë sot në kohë shumë problematike. Çe ti të kuptuarit? Ti i thua bardh, ai kujton se thaje zez. Ti i thua zez, ai kujton se thaje kuqe. E më rraf. Pa fol pasaj për atë cilë do mund gjenjejnë, ose i egzagjerojnë gjërat. Ti i thua diçka të vogla, ai të egzagjerojnë të mund të madhe, e më rraf. Sa të duash, kemi dëgjuar lajme të tjera. Prandaj, sigurou për para se të flasësh. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e sa, ka thënë, kefa bil mar'i kadhiban an yuhaddith bi kulli ma sami'a. I mjafton njeriu si gënjeshtë që të transmetoj çdo që ai e dëgjon. Domethënë, do ta qesh veten, do ta dish veten një apo si gënjeshtar, po qesë ti dëshiron ta dish veten një apo si gënjeshtar, po ta them zbato këtë hadith. Do ta dish? Po ta them unë. Po qesë ti e para dy personave që çdo gjë që e dëgjon e transmeton, ti je gënjeshtar. E sigurt 100%. Pse? Sigurou një para se plan, sigurou. Mbas nuk është e vërtetë. Sepse i bën pa drejtësi vëllai musliman. Mund të thuaj për diçka që ai s'e ka. Normalisht nuk do të përqejnë ta shty që të ta thoshin ndonjë gjë, edhe pse e përqejnë vëllain tënd. Dhe po u rikujtoi hadithin që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, dhe kush dëshiron që thonë fare, dhe kush dëshiron të shpëtojë nga zjarri i xhenemit, domthonë pas të vinë fitën e provave të mëdha, dhe kush dëshiron të shpëtojë nga zjarri i xhenemit, dhe të hyjë në xhenet, ta besojë Allahun dhe ditën e gjykimit, edhe të sillet me njerëzit ashtu siç dëshiron që ta sillen me ta. Domethënë nëse ti dëshiron që njerëzit të sillen mirë me ty, atë mos harro se dhe ata duan që ti të sillesh mirë me ta. Prandaj nëse ti dëshiron që njerëzit mos transmetojnë për ty diçka që është gabim, atë mos pano dhe ti transmetosh për ty diçka që është gabim. Nëse ti dëshiron që ata të sigurojnë para se të transmetojnë lajmin tënd dhe mos shpifin kundër teje, atë mos shpifti kundër tyre. Se përndryshe ka rënë fitnë dhe e bër pjesë e fitnes, dhe ti ke pjesën tënde gjunafit në çështën e fitnes. Çdo kush që merr atë prej tij normalisht e ka gjunafin e vet, edhe ti ke gjunafin e tij që transmetove edhe për çovet e tjerët. Gjithashtu, një përpjekje që ndihmon besimtarin që turi për fitnën është që ai të rri bashkuar me grupin e muslimanëve dhe mos ndalë grupin e muslimanëve. Grupi i muslimanëve janë ata të cilët janë të vërtetë. Nuk kemi për qëllim grupin e muslimanëve që të rri me turmën e deleve, të cilët ecin mbas një të parë kush e qoftë ai me verbëri, por grupi i muslimanëve janë ata që janë të vërtetë. Edhe kanë thënë selefët, ti je grupi i muslimanëve qofsh edhe i vetëm, po qëse i në të vërtetë. Si u thjesht i vetëm, po je në të vërtetë, ti je xhamati i muslimanëve, ti je xhamati. Kështu që nëse i person, nëse më të vërtetë mos shqetësohet se kush e kundërshton atë, por thjesht ta peshojë atë, domethënë me peshorën e të vërtetës. Dhe pika tjetër është që njeriu në moment të fitnes përpiqet të largohet nga ato vende ku bëhet fitneja, sepse largimi është një parasysh më të vaja, të cilën e shpëton atë nga fitnet. Edhe së fundi lutë Allahun e madhëruar të na ruaj nga çdo fitnë, lutë Allahun e madhëruar që mos na sprovoj në imanin ton, sepse fatkeqësia më e madhe është fatkeqësia në iman, kurse fatkeqësitë e dynjas e arrisin besimin e njeriu, nëse i bën durim, ndërsa fatkeqësia e imanit e shkatërron njeriu. Edhe besimtari në çdo namaz i lutet Allahut dhe i kërkon mbrojtje atij që ta ruaj Allahu prej fitneve të kësaj jete, të jetës së vdekjes. I lutet Allahu ta mbrojë Allahu për fitnën
gjehnemit, përfitës e varrit, përfitës e jetës dhe dhekës dhe fitës dhe gjallit. Këto e në fitët kërësore dhe si dhe shkatorën njërjun, edhe kush pëton për tyre, a ishë shkatuar, dhe kush bijen në njërën për tyre, a ishë shkatoruar, përveç se nëse i pëndohet, dhe kush pëndohet, Allah e përnon pëndimin e ti, nësë më Allah në madhuruar në e forcoj imanin ton, nësë Allah në madhuruar në ruin në gjdo fitëne, nësë Allah në madhuruar në mbyllë të jetë në punë të mira, edhe të atakojmë atë ashtu si e i të të kënaj që për nesh, Allah është më letë një gjithë në bëllë Allah të zjatën. Allah është për bërë të vëzhin, të është bërë të kemi rrasë nëse, apo nësi këni bërë për një për shkëm, në më ne në si e në kërë në zërë që nësi përshën për kërë. Për të nëhe në në zërë për një të një të A keni mundësi, Hoxhë, nderuar të përmendni shkurtimisht argumentet kryesore që tregojnë se mishi në esencë është haram dhe se mishi i mushrikëve, është haram. Po thotë, a janë mushrikë ata që nuk e falin namazin? Pjesa e parë e pyetjes, e patë të çfarë domethënë? Marrim këtë çështje pas së dytë. Alhamdulillah, والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. Për vëllai musliman thotë, a keni mundësi të përmendni shkurtimisht argumentet kryesore që tregojnë se mishi në esencë është haram dhe se mishi mushrikëve është halal, dhe se mishi mushrikëve është haram gjithashtu. Ne themi vëllezër, për sa i përket mishit si mish në vetvete, mishi në vetvete në origjinë nuk është haram, është halal. Që do të kuptoni diçka. Mishi është halal, domethënë ne vallai madhuar na ka lejuar të ham çdo lloj kafshe, përveç atyre që ka përmendur në Kur'an që janë haram. Dhe Allah subhanahu wa taala na ka lejuar çdo lloj kafshe. Përveç kujt? Mishit derrit, mishit të ngordhurës, mishit të mushrikut, dhe mishit që thehet pa emrin Allah subhanahu wa taala. Domthonë përveç këtyre mishave, çdo lloj mishi tjetër, çdo lloj mishi tjetër është i lejuar. Kështu që origjina tek mishi është që është halal. Përveç këtyre mishave. Kjo është para, ndërsa këtë vlaj me sa kuptojnë ka për qëllim çështja e therjes. Dhe më thënë, në origjin, njëriju nuk i lejohet që të hajë një mish dërsa të sigurohet që a i është i therur në formë të lejuar. E themi po, në origjin, nuk i lejohet besimtarë që të hajë një mish dërsa të sigurohet që a i është i lejuar në mënyrën se si është therur. Dhe argument për këtë kemi, hadithin që transmetonim në Buhariu dhe tjerë, Se një person e ka pyetur profetin sallallahu alajhi wasallam dhe për çështjen e qenit. Ai domthon çështjen e gjuhëtisë. Thotë un kam një qen, thotë i cili është qeni mësuar. Dhe gjuhëti vëllezër nuk e di se sa e keni dinin. Besoj se shumë brysh do ta di që në gjuhëti lejohet që njeriu të bëjë gjuhëti me qenin të cilin e ka mësuar për gjuhëti. E ke mësuar për gjuhëti. Dhe përderisa ti e ke mësuar për të bërë gjuhëti, atëherë nëse ta kap ky qen gjuhëtin Atëherë ky lloj gjaje quhet halal. Por nëse ti dërgon një qen tjetër i cili nuk është i mësuar, është qeni i pamësuar për gjuhëti. Nëse e kap gjuhëtin tënd ky qen i pamësuar, nuk është halal të hash këtë lloj gjaje. E qartë? Tashi profeti sallam pyetet për këtë gjë, thotë një person i dërguar Allahut, unë nuk e di kush qen e kapi, thotë, a qeni që është i mësuar apo qeni që është i pamësuar. Domethënë, në këtë lloj rasti ekziston mundësia 50% që qeni që të kapur, që qeni që ka kapur është qeni mësuar, dhe 50% që ka kap qeni tjetër, dhe kort? Profetës sëllëm, që ka thënë të rrasi? Ka thënë të rrasi, profetës sallallahu alaihi wasallam, mos e ha, e ka ndaluar profetës sallallahu alaihi wasallam në të rrasi, kur një ka dyshim, a është i kapur si pas mënyrës islama po jo? E kuptot? Nëse është i kapur si pas mënyrës islama po jo, thot, e ka ndaluar të hatë kymish. Të njëjtë gjë ka thënë dietari dhe për çështjen e therrjes. Nëse ti nuk je i sigurt që e ka therrur, ka therrur sipas Islamit dhe i person që ka therrur është musliman, nuk të lejohet të hash. Dhe këtë lloj gjëje e ka treguar Ibn Qayyim në një përlibër të tij. E ka treguar Ibn Qayyim el-Juzeyni në një përlibër të tij që origjina është tek therrja që besimtari duhet të sigurohet para se të hajë. Origjina e therrja është që besimtari nuk i lejohet të hajë derisa të sigurohet. Domthonë nuk themi që un do ha Për desa nuk di gjë, por themi nuk lejohet hash për desa ti nuk di gjë. E qartë? Për desa ti nuk e di se çfarë mishe, nuk lejohet hash. Nuk themi që për desa ti nuk di ha. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë këtij personi për desa ti nuk e di se kush qenë ka kapur, atëherë ti thot mos e ha këtë lloj mishi. Duke u nisur ky hadith,
ka të reguar Ibn Qayyim që origjina të çështjes së therrjes është kjo, që njeriu nuk e lejohet të hajë një mish derisa të sigurohet se çfarë mish është ky. E para. Këtë gjë gjithashtu ka treguar edhe Shef Fozani në një libër të tij, në cilin ka treguar disa ka bërë disa kërkime, domethënë në lidhje me çështjen e mishit. Gjithashtu këtë çështje, domethënë e ka mbështetur edhe Shef Xhibrini, Allahu mëshiroft, dhe Shef Fozani ka treguar këtë hadith që përmendë tani dhe ka marrë si argument për mishat që vijnë nga Brazili dhe ka thënë që ato nuk lejohet ha, janë haram, sepse ato janë të pasigurta. Edhe ka treguar disa arsye pse janë të pasigurta, domthonë të cilat domthonë përmend për tyrë për shkakun që ata thotë ata persona të cilët e therrin mishin vetë parë nuk janë musliman. Mund të jenë njerëz që thonë me gojë për shkakun që thonë me gojë musliman, por nuk falin namazin ose për arsye të tjera. Ose mund të jenë shia, ose domthonë ka domthonë kjo është një arsye. Një arsye tjetër ka treguar Shef Fozani një arsye tjetër është që ata përpara se ta therrin ato e pulën e fusin ujë të nxehtë derisa ngordh. Dhe mbasi ngordh, atëherë do të marrin dhe ja presin kokën. Edhe normalisht ka mundësi domun që një pulë mbasi s'ka ngordhur, mund të jetë bashkë në trullosh, derisa në një momentin bashkë ti pritet koka. Po kush është kjo pulë që nuk ka ngordhur deri atëherë? Mbasi ke kaluar në ujë të nxehtë normalisht është problematike. Kështu që për këtë arsye ai gjykon domethënë duke nxjerr këtë arsye dhe arsye të tjera që ky lloj mish nuk lejohet hart. Që origjina tek mishi është njeriu nuk i lejohet ha pa u sigurisë çka po ha. I qartë? Që kjo duhet të jetë e sigurt tek muslimanët. Kështu që nuk lejohet që të hahet mishi përderisa nuk i sigurt dhe ky është argumenti që përmendin për të gjithë fjalët e dietarëve, thashim në Qayyim, Shef Fozani ka dhe të tjerë sa duash. Përse përket mishit të mushrikut? Mishi mushrikut nuk lejohet hahet, dhe për këtë ka ixhma të umetit islam. Ka rënë dakord të gjithë dietarët e umetit islam që mishi mushrikëve nuk hahet. Mishi mosbesimtar nuk hahet. Edhe këtu përjashtohet vetëm mishi i krishterëve dhe i çifutëve. Përjashtohet vetëm mishi i krishterëve dhe i çifutëve që ka përmendur Allahu në Kur'an. Wa ta'amul ladina utul kitaba halal lakum. Ushqimi atyre të cilëve u është dhënë libri është halal për ju. Është halal për ju, domthon mishi i tyre. Është halal për ju, domthon i çifutëve i krishterëve. Mishi i tyre është halal për besimtarin. Për këtë ajeti kanë nxjerrë dietarët, këtë ka përmendur Shej Themini tani nga dietarët e vonshëm, edhe përpara tyre shumë dietar, kanë nxjerrë dietar që përderisa Allahu i madhëruar na ka lejuar mishin e ehli kitabit, kuptohet për kësaj që mishi të tjerëve përveç ehli kitabit nuk është halal për ne. Qartë? Edhe në bazë të kuptimit të hadithit, ka rënë dakord të gjithë dietarët dhe këtë xhma e ka treguar Ibn Qudamah al-Maqdisi. Këtë xhma gjithashtu e ka përmendur edhe në Shejhul Islam Ibn Taymiyyah dhe të tjerë, kanë treguar që të gjithë dietarët e umetit islam kanë rënë dakord që mishi i mushrikëve dhe i mosbesimtarëve nuk lejohet hart. Edhe pika e dytë e pyetjes është a quhen mushrik ata që nuk e falin namazin? Kjo çështje ka lidhje me çështjen e namazit. A quhet mosbesimtar dhe mushrik ai person që nuk fal namazin? Dhe unë po them, domthonë kjo është çështje e gjerë dhe gjatë. Dhe mendimi më i saktë i dietarëve në çështje është ai që nuk fal namazin nuk quhet besimtar. Ai që nuk fal namazin, ai është mushrik. Ai është mosbesimtar. Edhe për këtë ka argumente të sakta nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë ndërmjet personit, edhe shirkut, edhe kufrit është lënia e namazit. Domthonë ka treguar që personin e ndan nga kufri dhe nga shirku lënë namazin. Kjo tregon që një person i cili e lën namazin, atë nuk e ndan nga shirku dhe nga kufri asgjë. Asgjë nuk e ndan nga shirku dhe nga kufri. Edhe për këtë çështje ka argumente të shumta. Edhe për këtë çështje ka ixhma'at u me din Islam. Ka rënë dakord gjithë dietarët. Ka rënë dakord gjithë selefët. Ka për qëllim domthon sahabët që lënë si namazit është kafir. Dhe ai person që lën namazin ka rënë në kufër të madh. Dhe Shejhul Islam Ibn Taymiyyah ka treguar shumë arsye përse, domethënë këtu në këto fjalë që tregova edhe në hadith flitet për kufrin e madh dhe jo për kufrin e vogël. Që nuk është momenti për të treguar. E rëndësishme është që sahabët kanë rënë dakord të gjithë që lëndsi i namazit është mosbesimtar. Madje ka treguar Ibn Hazm në librin vetë Muhalla nga Umejr radhiyallahu anhu dhe nga sahabët e tjerë që ata konsiderojnë mosbesimtar një person i cili lindet vetëm në namaz. Vetëm një namaz e quhet mosbesimtar. Kështu që ai person i cili nuk fal namazin, normalisht që ai quhet mosbesimtar dhe si rezultat domosdoshmë mishi i tij nuk hahet. Allahu di më mirë.
Inshallah, për javën e parë, pyetjet që kanë bërë me temën, domethënë, pyetja e radhës sot, cilat janë fitnet e vdekjes? Fitnet e jetës së vdekjes. Fitnet e vdekjes së vdekjes janë fitnet më të mëdha, momentet e vdekjes kur vdes njeriu. Në momentin kur vdes njeriu, aty është momenti më kritik që dhe shejtani është i kujdesshëm që ta humbi njeriu. Prandaj edhe një po që se i shpëton njeriu, shejtani në atë moment e shpëtoi. Prandaj dhe vjen shejtani gjatë gjithë jetës së tij dhe i vjen në mënyrë, domethënë të veçantë në momentin e vdekjes dhe u thot miqve të tij, shikoni se ky po u shpëtoi tani shpëtoi thot. Prandaj mos e lini të shpëtoi. Prandaj dhe i vjen momentet e vdekjes. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam i kërkon në mbrojtje Allahut, i kërkon në mbrojtje Allahut prej shejtanit që të ta mbronte prej shejtanit në momentet e vdekjes. E thoshte ndër tjera, wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut. Do të kërkoj mbrojtjen tënde që mos më tundi shejtani në momentet e vdekjes. Në ato momente më kritike. Edhe në ato momente njeriu po ran fitnë të shkatruar. Allahu di më mirë. Selamu alaikum huq. Gjithë këto fitne që pëndodhi në botën islame, trazira në botë, a janë shenja për ardhjen e dëgjallit? Përse përket në gjarë që pëndodhi në botën islame, mësa kanë tërgut djetarët, në qështje e ardhjet e dëgjallit nuk ka lidhje thjesht me trazirë që pëndodhi në botën islame. Fitnet që pëndodhi sot në botën në vërtet janë shumë herë më të mëdhaje se sa thjesht e trazirë që pëndodhi në botën arabe. Po të shikosh o vlezër, shikoni me vëmendje. Do të tregoj një ide të rëndësishme. Allahu subhanahu wa taala popujt e mëparshëm i shkatronte kur ata bënin gjunafe. Shkatroi popullin e Lutit. Ishin disa fshatra, sepse ata kryenin veprimin e shëmtuar të homoseksualizmit. I shkatroi Allahu subhanahu wa taala. Shkatroi popullin e Adit. Shkatroi popullin e Themudit. Shkatroi popullin e Shuaibit, popullin e atë Sebe që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala, Sebe dhe të tjerë. I ka shkatruar sepse ata bënin disa gjunafe. Mirë, po sot çfarë ndodhi? Sot të gjitha këto gjunafe që ka bërë këta popull, po i bëjnë sot njerëzit. Do nuk po bën një popull një gjunaf dhe një gjunafe bën një popull tjetër. Po të gjitha gjunafe po bën gjithë popujt. Dhe Allah nuk po i shkatron. Kush arsyeja? A nuk po shikoni sot se çfarë reklame e madhe po i bëhet sot imoralitetit dhe homoseksualizmit në botë? Reklam e cila nuk është parë në historikun e njerëzimit, po bëhet sot për imoralitetin, për homoseksualizmin, për pislliqet. Nuk është parë në historikun e njerëzimit. Mund të më tregoni. Që kur ka krijuar Allahu Ademin alayhis salam, deri më sot, a keni parë ndonjëherë ti bëhet reklam pislliku si sot? Nuk ka. Mirë, megjithë të pislliku që është shtuar kaq shumë dhe poshtohet kaq shumë dhe po bëhet reklam kaq e madhe dhe po përhapet kaq shumë pislliku dhe Allahu nuk po i dënon. Pse? E keni bërë pyetje vetë pse? Jam bërë rreth 70 vjet që pislliku poshtohet shumë dhe Allahu nuk po sillni dënim këtyre njerëzve. Pse? Ka të reguar Sheikh Abdul Karim Humeid në një libër të tij shumë të bukur, ka folur për të çështje, thotë kjo me sa duket është sepse Allahu i madhëruar po i para përgatit këta njerëz për të qenë djegësit e Dëxhalit. Allahu na ruaj nga fitën e Dëxhalit. Sepse ata që do ndiqin Dëxhalin duhet të jenë përgatitur, të jenë përgatitur në lloj forme që ata të shkojnë nga mbrapa, sa thotë direkt që Zoti direkt ata ti bindën atij. Vonë do të kemë bërë të lloj gjunafe që ta kanë mbushur kupën. Dhe thot Sheikh Abdul Karim Humeid në librin e tij, thotë ai person i cili mendon se këto që po ndodhin nuk janë në të vërtetë parathënia e ardhisë dhe xhalit, ai në të vërtetë s'ka njohur fenë e tij. S'ka njohur fenë e tij në të vërtetë. Për këtë arsye, domethënë unë them, atë që ka treguar Sheikh Abdul Karim Humeid, të gjitha fitnë që po ndodhin në vlezë janë tregues që fundi është shumë afër. Allahu na ruajt. Tregojnë që fundi është shumë afër dhe për këtë arsye besimtari duhet përgatitet në këto dhe kohë, duke bërë sa më shumë punë mira, duke bërë sa më shumë istighfar, duke ruar nga gjunavet, që Allahu ta ruaj nga fitnë, sepse kur të vinë fitnë, pastaj Allahu nuk di çfarë bën me njeriu. Ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam që kur të vijë Dejjali,
do shkoj ndo një person të këtë gjali duke me nduar se është besimtar. Do dhe një person i qunë vetën e vetë besimtar. I thot vetës vetë besimtar. Edhe shkon të gjali duke me nduar se të gjali s'ka që i të bëjti. Shkon të gjali dhe bëhet ndjekës të gjali. Nga besimi dobët që kishë këmë njëri. Edhe sa do këtë tijlë. Edhe për këtë arsye besimtarët e vërtetë në të kohë dhe janë mbathin në mërmale. Dhe janë mbathin në mërmale. Nga të merri, nga frika, se mos bije në fitën e të gjallit. Besimtarët e vërtetë. Mos kujtoni se ju jeni për të besimtarët e vërtetë, se vallaj vetëm Allahu e di se kush besimtarët e vërtetë. Por krahasojni vetën tuaj me fitën e sotme, edhe shikoni, po shpëtuat për tyre, keni shpëtuar për Dejjalit. Po nuk shpëtuat për tyre, keni importante të fitën e Dejjalit. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që para Dejjalit do këtë fitën e tjera dhe kush shpëton për tyre ka për shpëtuar për fitën e Dejjalit. Kush nuk shpëton për tyre nuk shpëton për fitën e Dejjalit. Për këtë arsye besimtarët duhet ta përgatitet përpara se të jetë vonë. Kur din fitën e mëdha, ka vërtetë, domethënë vallahi s'po shumë e madhe, do gdhihet personi besimtar në rrugë kafir. Le fen. Shikoj sot njerëz si janë duke shitur fen. Shikoj sot njerëz se si janë duke shitur fen e tyre Allahu na rujt. Vallaj, mos të mashtroj asnjë lloj gjëje, mos të mashtroj vallaj. Se nuk i ka zbritur libër për Allahu askujt që ky është shpëtuar. Por të friksohemi së pari për vetët tona, pas edhe për tjerët, se fundin e di vetëm Allahu i madhëruar. Nuk është çudi për atë që shkatërrohet, se shkatërrohet për çudi për atë që shpëtoi, si shpëtoi. Si shpëtoj val. Nësë Allah në madhurën dhe për ty që të shpëtoj. Në këtë dhe thot, qëta të bëjmë qoftë se kemi në shtëpifit në gjithë, si të vepron? Të gjitha këto pika që përmëndëm gjatë mësimit, janë mënyrën se si të vepron nëse ti ke një fitë në gjithë në shpi. Ta më rishë dhe mëndën që minimumi që të bërë të largosh nga fitë në ti. Minimumi. Varë që a fitë në është përsej. Varë që a fitë në është. Por normalisht nuk të lejohet ti të qëndrosh me të kur ai do të bëjë gjunafe. Duhet që ndrosh me ta. Duhet të bësh durim. Duhet të bësh durim. Duhet të bësh durim. Duhet të largosh nga gjunafet që bën ky person. Duhet ta këshillosh. Të urdhosh për mirë ndalosh nga të këqijat. Duhet i lutesh Allahu subhanahu wa taala që Allahu ta udhëzoj. E më radh. Sa pyetje çfarë thoni për atë që gënjen kushdo qoftë ai dhe që fal namaz tim të kuptoj. Ai person i cili gënjen ai ka një përcaktim të hipokrizisë. Këshilloje, edhe pse falë namaz nuk është shpëton nga hipokrizia, sepse hipokrizia është me grada, ka për ty grada që janë grada që e nxjerrin një nga feja, dhe ka për ty që nuk e nxjerrin një nga feja. Që kur themi për një person që është hipokrit, kjo nuk do të thotë që ai gjithmonë është mosbesimtar, por hipokrizia është me grada dhe gënjeshtra është një përcaktim më të ulta që nuk i takojnë besimtarët. Besimtari i mirë nuk gënjen. Dhe ai që gënjen normalisht ka probleme shumë të vëlla me veten e tij, edhe ky person nëse vazhdon në gënjeshtër do shkruhet tek Allahu gënjeshtar dhe do meritoj xhenemin Allahu në rrugë. Në kohën që sot jetojmë, a është më mirë të qëndrojmë në vende ku ka fitnë edhe të ballafaqohemi me tu apo të bëjmë hijra të largohemi nga tu? Allahu të shpëlojë mira, Allahu ja shpëlojë mira atij që ka bërë këtë pyetje. Këtë pyetje fatisht duhet të kisha sqaruar unë që në fillim. Mi po kjo më doli nga mendja, edhe ky vllai Allah e shpëlojë me xhenet që e bëri këtë pyetje na kujtoi diçka shumë të rëndësishme. Kjo është pika e pyetjes, çfarë duhet të bëjmë? Unë edhe pse e përmenda në mësim, domethënë, u përmenda jo kjo përgjigje kësaj pyetje, mirë po duhesh e përforcuar me thënë drejtën. Në këtë lloj forme siç pyeti ky vllai. O vëllezër, profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, njeriu më i mirë është ai i cili përzihet me njerëzit edhe duron, i duron në ta. Ha? Në ky është më i mirë se ai që nuk përzihet me ta. A mund të kuptohet për këtë hadithi që profeti sallallahu alajhi wasallam na urdhëron që të përzihemi me fitnet? Absolutisht. Ky profet, ky i dërguar i Allahut që ka thënë këtë që tham, ky është ai i cili ka thënë që në kohën e fundit besimtari i mirë është ai i cili do të ikë nëpër male. Atëherë, qëllimi i largimit nëpër male është njeriu të largohet nga fitnet. Nuk është kushti shkosh më malit. E rëndësishme është ti të jetosh në vend ku ti je larg fitneve. Qoftë mal, fush, kodër, kudo qoftë. Qartë? Edhe
Qëllimi kryesor është ti të largosh nga fitnet. Nëse ti ke mos të largosh nga fitnet duke jetuar mes njerëzve, mes vëllezër musliman, mes disa njerëz cilë të mundon ti mund të bësh aty dobi, alhamdulillah. A të futesh ti vetë mes fitneve, mes synimin që ti do të rregullosh njerëzit, atë ti je shkatruar vetë. Si mund të rregullosh ti tjerë kur ti si vetëm në rregull? Në momento pak një person shikon një person që ka rënë në një grop me lutës. Edhe për të shpëtuar futet vetëm në gropën e lutës. E shpëton dot? Pyetje. Du përgjigje për jush. Një person, pe një person që është në një grop me lutës, është duke zhytur deri në fyt me lutësaj. Edhe ti për të shpëtuar atë, ç'e bën? Futesh edhe vetë brenda lutës. E shpëton dot atë? Apo do bish vetë brenda, sepse kur ai u zhyt deri këtu, kjo tregon që edhe ti mund të zhytesh atë. Në momentin që ti tërheq, ti tërheq e tërheq ty. Edhe o do tërheqje ti la, o do tërheqje më poshtë. Qartë? Kështu që kështu është çështja e gjunafave dhe fitnave. Kur ti dëshiron të ftosh njerëz në të mirë dhe futesh mes pisliqeve të tyre, problem shumë i vogël. Ai që do ndikon në vërtet kush është? Shejtani më punë vet, edhe atëherë do shkëtrohet. Edhe shejtani ka 70 porta tek njeriu. Dhe i thot njeriu, hajde bëj hajër. Po të hajde ftoje komshijen tënde, bëj dave komshijes. Po bëj dave komshijes. Çfarë bësh? Dave. Për hir të Allahut. Shkon personi bën dave, pastaj kur del i ka bërë ajo dave atij. Është vërtet? Është mos e vërtet. Kupton? Kjo është fitnë. Ti thua se personi ti ka rënë fitnë? Jo, do të thotë fitnë që bën dave për hir të Allahut. Për hir të Allahut kundërshton urdhët e Allahut. Për hir të Allahut shkelet feja e Allahut. Kjo nuk është feja e Allahut. Profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ka kundërshtuar urdhët e Allahut për hir të Allahut, por i është bindur urdhëve të Allahut. Prandaj kush pretendon se ai për të bindur urdhëve të Allahut, shkel urdhët e Allahut, është gënjeshtar në pretendimin e tij, edhe ai ka mashtruar vetëm veten e tij askund tjetër. Kështu që nuk mundet që ne të shpëtojmë njerëzin nëse ne jemi të zhytur vetëm fyt. Por ne duhet të shpëtojmë veten tonë së pari. Pastaj përpiqemi të shpëtojmë këtë që mundsi. E qartë? Kështu që unë nëse shikoj dy njerëz janë në grop. Njëri është më larg, njëri është më afër. Tash dëshira ime të shpëtoj të dy. Po unë do shpëtoj atë që ka më afër, që kam mundsi ta shpëtoj pa u zhytur vetëm në grop. A nëse unë po qëse unë për të shpëtuar të dy, do zhytet edhe vet, atë çfarë fitova? U ishin 2-3. Ishin 2-3 apo jo? Një të gjësh. Për këtë arsye, detyra jonë është e para gjë të shpëtojmë vetë tona, pastaj të shpëtojmë njerëzit e tjerë. Edhe kjo është urdhëruar në hadith saktë që njeriu kur shikojmë punë fare në kohën e fundit që njerëzit të zhytën mos fitneve, atë detyra e tij është ai të interesohet për veten e tij dhe mos merret me njerëzit. Mos merresh me njerëz, jo mos i ftosh njerëzit në fe, por mos përzihesh me ta në pislliqet e tyre. Në më dhe nëse ti shikon një grup njerëzi që janë duke pire alkohol, po shkosh të në tavolinë të unë të duke bëtë davet, që ata pire alkohol nuk bëtë davet tyre. Së është davet kjo? Kjo nuk është davet. Ata po të bëtë davet ty, sepse profetët sërem ka thënë, nuk i takon një personi që beson Allah në ditë në gjukimit që të ullet në i tavolinë ku pire alkohol. Shemut, kjo është shemut, i shemut. Shemut ka sa të duash. Kur të arsye, davet vërtet bëhet atëherë kur njeriu e ruan veten vetë nga harami, edhe atëherë i bëhet me fjalët e tij dhe me veprat e tij bëhet shembulli mirë për njerëzit. Thotë, kështu zbatohet feja. Kurse nëse ti shutesh vetë, ti thu njerëzve me gojën tënde kështu zbatohet feja, kurse me veprat e tua thu, me veprat e tua thua, është e pamundur zbatohet feja. Qartë? Me veprat e tua thua, është e pamundur zbatohet feja. Si do të thon? Kur hoxha nuk e bën dot të lëgjeje. Po ne, kush jemi ne? Kështu që ata thonë pa mundet bëjt këllë gjithë, kështu që kjo haram dhët anullohat. Edhe, dashje pa dashje, bëjmë ne u gjëllarë përse shkaktarë, për t'i dhënë kazmën fejesë për parë njëzët të jeshtë. Allah në rritë. Këtë që rëndës tëtë, të katastrofe dhe më thonë natyrore që përshunë, tërmete, zjarë e tjera, a janë dhe më thonë si shkak i gjinohëve tonës, shkak i gjinohëve. Ka thënë Allah subhanahu wa taala në Kur'an, "Uma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Çdo fatkeqësi që u bie juve është për shkak të asaj që keni vepruar me duart tuaja, dhe Allahu fal shumë. Dhahar al-fasadu fil barri wal bahr, është faqur shkatrimi në tokë dhe në det, bima kasabat aydin nas, për shkak të asaj që kanë vepruar njerëz me duart e tyre. Li yudhiqu ba'd alladhi amilu, që Allahu t
tu jap atyre të shijojnë një pjesë të asaj që kanë vepruar. La allahum yarji'un që ata të kthehen. Ky është surën Rum këjet, edhe ajeti i parë është treguar në surën Ash-Shura, edhe ka dhe ajete të tjera, të cilat tregojnë që çdo fatkeqësi që u bën njerëzve është për shkak të gjunafeve të tyre. Por ndëshkimet që ka si Allah në popujt e mëparshëm, nuk ka qenë thjesht fatkesit të tila, por kanë qenë asgjësuese. Dhe më dhënë, kër i vindë një dënim, zhduke gjithë populli. Kurse sot nuk ka ndodhë diska tilë. Kanë vdekë një pjesë njërës e kanë ngellë tjërët. Kanë vdekë një pjesë ngellë tjërët. Një kohë që shumisë e njërës vazhdojnë e komu një gjunafe. Që Allah subhanahu teala u hedh njërës e disa mësime që të këthejnë tjërët, mësojnë, por kush mësojnë, kush përfiton për tyre. Vetëm ai i cili është besimtar i mirë dhe zemrën e tij e ka të zgjuar, nuk e ka ngjum. Allahu na falënderoj. Në sharin e hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për persona të cilët do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari. Do të thonë kërkojnë sharin përveç së prej Allahut. Por nëse ti personi i ofrohet sharin pa kërkuar ky, a përjashton nga kategoria që hyn në xhenet pa dhënë. Allahu ta shpëlojë mirë vëllazën, më thonë drejtën kjo pyetje tregon synimin e lartë që ka ky pyetës. Ky vëllai që pyet për këtë pyetje ka synim të lartë. Ky do të jetë për aty që janë 70,000 që hyn në xhenet pa llogari më tani, vallahi kjo është synim shumë i lartë. Po që se me të vërtet të regosh të sinqerë të ka Allahu për të loj synimi që ke, atë du të punon shumë për të arritu e ta. Edhe një prej kushtet të ti është që mos i kërkosh rukje të tjereve. Ndërse nëse ti kush të afron rukje në ty vetë, pa e kërkuar ti, nuk ka problem. Transmetohet që Gjibril a.s. shkonte dhe i bënte rukje profetit sallallahu a.s. Edhe për këtë arsye, kjo nuk hynë, domethënë, nëse dikush thot un duhet të këndoj ty thot. S'ka problem. Nëse ti vetëm se kërko. Qartë? Gjithashtu në hadithin, vetëm këtë hadith thuhet wala yastarqun, la yastarqun, domethënë nuk kërkojnë rukje. Do një prej kushteve që ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam thuaj që ata nuk kërkojnë rukje, nuk ka thënë nuk bën rukje ose nuk pranë ose nuk pranë rukje, ka thënë nuk kërkojnë. Domethënë nëse dikush thot vetë, s'ka problem nëse ti pranon. Qartë, që nuk në këtë rasti, nëse dikush vjen vetë, nuk e problem për të dhe qejë, dhe rast, i ngjashëm me këtë është, kur dikush për shumë nëzirë një kasetë, me rukje, e ka nëzirë vetë, ka dëshirë njërë të profitojnë. Ti e merë e vetë, edhe e dhjonë. Ska problem. I ngjashëm me këtë është, do kasetë Kurani. Kur ti e merë kasetë e Kurani, edhe e dhjonë. Ajo rukje është në të vërtetë. Kur ti e dhjonë Kurani. Por nuk hynë kjo të kërkimi rukjes. Që nuk ka problem të ligje, Allah shpërnë. Smundja e zemrës, kanceri, epilepsia, të mbëna jënë, a mund të jenë prej ndikimit të gjindëve, apo tradit familjare ka shkur pyrë, që të mbëna në të gjenezës, në të shkjemi që lirë, nësë. Ta. Përse për këtë smundja e zemrës, varë që smundja është. Nëse kanceri, nësa të regojnë në më dhënë specialisën, në shumicën e rasteve, problemin e ka problem syri ose magji ose prekje. Shumicën e rasteve. Edhe kjo nuk bie në kontradikt me atë që thonë që është e trashëguar. Sepse dhe magjia trashëgohet, edhe syri trashëgohet, edhe haseri trashëgohet, edhe prekja trashëgohet. Kështu që mund ta ketë familjarisht ata magji të trashëguar, që sa herë që lind një person i rinë në votë magjia. Edhe e kishte të smundje baba, edhe nëna, edhe fëmijët, edhe fëmijët e fëmijëve, edhe fëmijët e fëmijëve ndër fare. Për që kjo nuk bëjnë kontratit farë, shumit se të të smundje. Dhe kancerin veçanti është një smundje që është provuar shumë herë që ajo ka lidhje të ngushtë me syrin ose magjin. Për shumë arsye që nuk du zjatën për të shqipë për legje. Edhe ato kuron shumë këllaj me Kuran. Thotë si komentohet ajeti 27 i surës Adh-Dhariyat, ne i kemi krijuar qiellin dhe ne e zgjerojmë atë. Përse pyet kjo vllajt ti? A zgjerohet qielli më? Për këtë pyet. E para gjë ky lloj shpjegimi që ka dhënë prindërit është gabuar. Nuk thuhet na jetë ne e zgjerojmë, por ne e kemi zgjeruar. Për këtë mund shikosh të gjithë thesiret e dietarëve tjetër. Lexoj të gjitha thesiret, unë t'jap kohë këtij vllajt që ka përpyetjen, t'jap sa ditë kohë, 3 ditë, 3 muaj, 3 vjet, sa do. Më gjej një thesirë nga thesiret e vjetër dietarëve, në cilën thon kuptimi i jetës është që ne e zgjerojmë atë. Të gjithë kanë thënë kuptimi e ka zgjeruar, ka bërë Allahu gjerë. Nuk ka thënë një prej tyre domosdoshmë që kuptimin ne e zgjerojmë në vazhdimsi.
për të vërtetuar gjoja atë hipotezën e Einsteinit që çdo gjë është relative, s'është vërtet. Einsteini vetë nuk ka parë gjë me sytë vet. Thjesht Hamilton. Dhe Einstein ka një çifut. Çifut. Dhe po të shikosh shumicën e këtyre shkencëtarëve kanë një çifut. Jo më kotë në qifut, jo më kotë ka marrë famë ta. Edhe Isaac Newtonit qifut ka qenë. Edhe tjerë, tjerë më radhë, të gjithë ta ka marrë famë, sepse ata kam pasur, qifut kam pasur një sunim të madhë, sunimi në shkatrimi njërzimit në akidin e tyre, e në shdo gjithë që ka lidhë me fejnë. Allahu subhanahu wa taala ka thënë Kur'an, ma ashhadtum khalqa as-samawati wal ardh. Unë nuk i bërë edhe dëshmitar të krimit qeve dhe tokës. Allah i madhur nuk e bërë qafira dhe asë njerëzit dëshmitar të krimit qeve dhe tokës. Dhe më thënë, nuk kam parë atë mësu dhe tyrë si ka kryu Allah qeve dhe tokën. Ata nga e morën vesh si shkryu qeve dhe toka. Nga e morën vesh ata. Nuk kanë shansë të marën vesh. Kanë të rëgu djetarë gjithashtu, nëse një person shikon në ndër, si kur a i po shikon, që po, shikon se si po kryojt qeve dhe toka, kanë thënë djetarët kyrë dëshmitar i rem. Sepse Allah ka thënë Kur'an që nuk i kanë bërë njerëz dëshmitar krimit qeve dhe tokës. Dhe kjo tregon që një person që pretendon se ai e di se si është krijuar qeve dhe toka është gënjeshtar. Ai është gënjeshtar sepse Allah s'u ka bërë mundësuar njerëz të gjitha ta dinë, kupton? Nuk hyn këtë dije të njerëzve. Jo që pretendojnë te Big Bang-u më radh, edhe teoria e Big Bang-ut që pretendojnë këta në të vërtetë është një hipotezë, si ta s'ka vërtetuar deri më sot, edhe në librat e shkollës, këta hedhin 16 hipoteza për fillimin e universit, një për këtyre është hipoteza e kësaj që quhet Big Bang. Dhe që ta dini, Big Bang-u është fillimi i halkës së darwinizmit. Darwinizmi e dini ju. Majmuni, nga majmuni ka ardhur njeriu. Majmuni ka ardhur nga një qelizor, një qelizor nga toka, toka nga dielli, dielli nga yjet, yjet don kanë plasur don ato që quhet Big Bang, domethënë teoria e evolucionit. Ka filluar nga hiç, pastaj ka plasur me radhë, edhe subhanallahu, çuditshme se si njerëz di marrë dhe si verbojnë musliman për këto gjërave. Në kohë që ata s'kan vërtetuar diçka, nuk kanë shans ta vërtetojnë dot, nuk është ai që kollajmë vërtetuar gjërat. Ajo që ne kemi mështruar ne për fitës së këtyre është se ne kemi parë që ata kanë hesur në teknologjinë e elektronikës dhe kemi menduar se ata dinë çdo gjë. Kjo është problemi. Ktu është fitna e Dejxhalit. Dejxhali i thot qiellit lçoje shiun. I thot tokës nxirrit të sarrit. Ka me vete dy lumej. Pse i ka këto? Për të përfitën e robëve. Edhe në bazë këtyre thot që unë jam Zot njerëzve. Qartë? Edhe këta kanë gjetur disa gjëra në elektronik, edhe pastaj pretendojnë disa gjëra të tjera që nuk i dinë. Edhe njeriu që nuk është me sy hapur, por është i verbër, ha. Shkon pas vitin e tyre. Dhe Zotë në rrëve ta e qisën, mësa e qisën në kufër. E qisën probleme shumë të vaja. Edhe kjo është një prej fitneve që njerës se kanë i denës nga bje fare. Qëfar vjen prej mosbesimtarëve o vlezë, ta dini sa jo, dëmi saj, si shka thënë shekullë të mi është, ose i plot, ose dëmi saj është mrej masë do bje saj. Qëfar vjen prej tyre, dëmi saj është, ose i plot, ose mrej masë do bje. Po flasë në aspektin e përgjithshëm. Por shumë ky mikrofon është vërtet që për mua është shumë i dobishëm tani. Por në aspektin e përgjithshëm të gjithë njerëzit, ky më shumë dëm ka sjell për ta sa dobi. Sepse shumica e tyre për çfarë përdorin të? Për çfarë përdorin? Për pjesëtejke. Kështu që çka ka ardhur për çavirën në aspektin e përgjithshëm ka qenë i dëmshëm për ta më shumë se dobishme. Edhe pse besimtarë në aspektin e veçantë përdorin për hajër. Kjo është hajër për ta. Thonë ne s'kemi gjuna pse përdorin këtë. Kjo është halal. Por çfarë ka ardhur për tyre vetëm se është bërë shkak për shkatërimin e njerëzimit. Edhe drejtësaj po çon. Allahu na rujt. Ideja e përgjithshme është vëllëze që këto çështje janë çështje që kanë diskutuar dietarë në librat e tyre. Mund të lexoni shumë libra, plus për ato që dinë arabisht, ato që dinë arabisht nuk kanë çfarë të bëjnë. Ka shumë libra që janë shkruar për këtë çështje, në të cilat kanë diskutuar dietarë çështjet e këtyre që quhen teo zbulime shkencore në radhë. Këto që quhen të zbulimet shkencore shumë për tyre janë në të vërtetë janë iluzione që ata i pretendojnë, por nuk janë të vërtetuara. Këto që thonë këta për shkakun zjeri i universit, nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Bile më thjesht se kaq. Kam pretenduar një shkencëtar, një ka qenë një Stephen Hawking, ka pretenduar domthonjë që ka zbuluar vrimët e zeza.
në univers. Doli më mbrapa po veta i dhe tha, nuk ishte e vërtet. Sepse ai kishte zbuluar to me llogaritë matematikore, pastaj kishte ndarë që llogaritë si kishin cishëm rregull. Sepse janë se problematika të cilat domethënë kanë lidhje me matematikën, që futja e matematikës në fizikë është katastrofë për fizikën. Fizika i bëzon argumentet e veta në ato që perceptohen. Fizike, në gjëra fizike. Kurse matematika, llogaritë matematikore, logjike. Edhe po përzi matematika me fizikën, shkatërrohet dynjaja. Ata kanë tregu një shembul, ka qenë një shembul, dhe këte përmëndi gjithmonë këtu dhe shembul e ta, shembul i macës i që quat Schrödinger. Ka qenë një shkenstar austriak, i quat Erwin Schrödinger. Kë ka dhe një shembul për një mace, e cire gjende, dhe më thënë, një kuti, dhe brënda kutis, është një kuti e vogël për qelqi, brënda saj ka një helm, dhe është një qekitshët, që lëqohet nga lartë, edhe e thyen kutin, thot. Në një moment të caktuar, nga anë matematikore, dalin logaritit që macja është edhe i gjallë, edhe i ngordhur. Në një moment të caktuar. Nga anë matematikore, e sigurtë, sepse matematika është hynë të shkencat eksakte. Apo ja? Shkencë eksakte, nuk pranon. Nga anë matematikore, macja është dhe ngordhur dhe i gjallë në një moment të caktuar. Kurse nga anë fizike, thotë kjo është zero. Ka mundësi të jetë dhe ngordhur dhe i gjallë? Absurdisht, s'ka mundësi. Por ne thoshë një shkencëtar sa herë që kujton të shembullin, një shkencëtar, qafir. Sa herë që kujton të shembullin, vjen ta kapë historinë ti bi vetë shoqët. Bam. Sepse nga ana matematikore duken ato eksakte, shumë sakta. Nga ana fizike, këto nuk vlen 2 lekë këto lloj argumentesh. S'vlen, sepse ajo masë o ngordhur e gjallë, nuk ka mundësi të dyja. Këtë kam përmendur si shembull ditë këta shkencëtarët që argumentet fizike nuk kanë lidhje me argumentet matematikore. Për treguar problemin domthonjë që tregohet domthonjë tutje që ne fen ton nuk e marrim për tyre fare. Prandaj u lezer nuk do të thotë që nëse ata pretendojnë diçka që është e vërtetë. Ne e marrim çështën për fesë ton. Ço tregon Kurani, ço tregon Suneta është e vërteta. Dhe un kam marrë një mësim të tërë për këtë çështje. Edhe shpresoj të marrë një mësim tjetër inshallah pak më të gjerë për një duguri pak më të gjerë se çështja e tokës. Sallallahu alaihi wa sallam më mbrapa në çdo gjë që sqarohet, një çështje sepse vallahi është bërë fitnë shumë e madhe. Është bërë fitnë tek muslimanët pa e kuptuar fare. Pa e kuptuar muslimanët janë duke dalë nga ixhmau i umetit islam, edhe duke humbur rrugën e vërtetë. Edhe kjo që po ndodh është e ngjashme me atë që bënin grupet e humbura. Grupet e humbura e sharit mu te zilet e merat e shpjegonin Kur'anin me logjikën e tyre. Edhe kur i thoshe ti, po selefët se kanë shpjeguar Kur'anin në këtë forme, thoshin ata po selefët nuk i dinin këto gjëra, si dini selefët. Edhe sot ata dinin të gjithon. Vin ata persona që flasin për këto argumente shkencore, kur i thuhet më herë po selefët se kanë shpjeguar këto lloje të forme, asnjë prej tyre, të gjithë kanë ndërkohë që jetë nuk flet për këtë çështje, ata thonë po selefët nuk e dinin këto gjë. Kështu që këta janë bërë njësoj si esharit dhe grupet e humbur të cilët pretendonin selefët nuk e njihnin Kur'anin. Domthonë kanë qenë selef xahila. Edhe ata dikur e shprehnin qartë, thoshin: "Tariqatu selef aslam o tariqatuna a'lam wa ahkam." Këta kanë përmendur shkollën e Ibn Taymije, thonë esharit dhe gjithë ata që merren me filozofi thoshin: "Rruga e selef është më e sigurt, kurse rruga jonë është më e ditur dhe më precize." Edhe këta thonë: "Rruga e selef është e sigurt ata." Prandaj më të shpëton thotë. Kurse rruga jonë është më e ditur se ne po i tregojmë njerëzve nga Kurani diçka që s'dinin selefët. Në më valë të selef nuk e dini kuptimin e Kuranit. Në islam më vëzhe nuk lejohet që shpjegohet Kuran një lëjforme që s'ka së shpjeguar nga tre brezët e parë. Në të lëjforme. Në më thënë, nëse tre brezët djetarëve ka rëndë dëkorë që kjo jetë ka tre kuptime, ose një për tyre tre kuptimeve, tre mendime djetarësh, nuk e lejohet askuj që vim vas tyre të nëzhin një kuptim të katërt. Është haram kjo lëgje, ky është kundërshtimi i xhmaut, ku që bëndë lëgje i ka dalë nga vërteta. Edhe atëherë, po qëse një person e bëndë lëgje, atëherë, nuk ka problem që ky person të humbet tek emrat e cilësisë të Allahut. Nëse i themi ne për shkak që Allahu subhanahu wa taala qëndron mbi arsh, thonë ai nuk qëndron mbi arsh. Po i themi ne po kanë ndërgjithë gjithë selefët, jo po selefët se kuptonin këtë lloj ajeti. Nga ana filozofike nuk do thotë kështu, domethënë fillon të jep shpjegime të tjera nxjerrë rezultat që Allahu s'është mbi arsh. Edhe pse Allah ka përmendur në 7 ajete në Kur'an të qartë që Allahu qëndron mbi arsh. Siç e përshtatëm arsisti.
Kështu që siç bën në sharit, po bëhet sot. Ata i deformuan ajet kuranor, ata janë duke i deformuar. Ata pretendojnë që selefët si kuptonin Kur'anin, edhe këta pretendojnë sot që selefët s'e kanë kuptuar Kur'anin, sepse atë s'pas ekzistuar shkenca. Është vërtet që atëherë nuk kanë ekzistuar këto fitne që ekzistojnë sot. Edhe nga që ekzistojnë sot këto fitne, për këtë arsye dhe dije vërtet është duke u zhdukur, jo duke u shtuar. Shi mendo, që ku vjen koha e fundit, e vërtet është duke të pushtohet, pyetje. Në kohën e fundit e vërtet është duke të pushtohet. Këta pretendojnë që pushtohet e vërtet sot, sot pa nga pasandal sot vërtetën e feqes pas njëjë që për 1400 vjet. Vjen shikon Kur'anin në një lloj forme se ka shpjeguar askush para tyre. Vullai këtë humbi shumë dhaja. Deri shpjegon edhe Kur'anor, thot ai, thot qielli po zgjerohet, thot ja kemi argumente Kur'anit për teorinë e Einsteinit. Vall, këtë fol Allahu për teorinë e Einsteinit Kur'an. Një kohë që radhë parë këta kur e vërtetuan që është e vërtetë. E para dhe e dyta, të gjithë selefët kanë thënë që ajeti nuk ka këllë kuptimi. Kështu që kjo është humbje e qartë dhe vallahi do të pas shumë kujdes se që këtu fillojnë fitrat. Ti bim shkurt inshallah edhe tre pyetje inshallah dhe mbyllim. Gjeron sot, çfarë mendoni shih për librat e Harun Jahjas? O vëllezër, për sa përket Harun Jahjas, po u them librat janë humbje e qartë për mua. Ai person që lexon librat e tij minimumi ka humbur kohën kot. Po flas me përvojë. Ai ky person Harun Jahja, ky është një person i humbur. Është person i humbur, Zoti ruaj, ai pretendon hesë me akiden e quhet al-hulul al-ittihad, që sot ne i themin shqip panteizëm. Ai beson se Allahu është mishëruar në çdo gjë. Në çdo gjë që ekziston në vesh është Allahu. Dhe kjo akide është kufër. Këllë e kide është kufrë, më i rëndë se kufrë kështere dhe i qëputve. Kështere thanë që Zotë ka hyrë vetëm te Isa a.s. Kurse këj pretendon se Zotë ka hyrë të çdo gjë, edhe në banjë, Allah në rujtë. Kjo e kide është kide me poshë, se Zotë e kide tjetër. Në mëndën, logajtë dhe statuje që kanë adhuruar mushrik të Mekës, a kide të tyre dhe shirkë të është me i lehtë se kjo dhe mendimi që thotë Harun Jahja, në cilë dhëtë që Allah është kudo. Qfarë thanë Beni Saile më shumë, kur thanë që ky është Zoti i Jonë, Zoti Musës, për viçin, që thanë më shumë? Këta thanë. Kurse ky nuk po thotë vetëm për viçin, po thotë për gjithë diçka të dynjas. Par ne thotë imami i këti, Harun Jahjas, është Ibn Arabiu, thotë, ka të reguar e dhe tjere si punë e ti kanë thënë që mushrikët nuk kanë qenë mohues, kanë qenë të vërtetë. Pse? Thot, sepse ata thot, e kanë adhuruar Allahun por në një formë dhe Musa alayhis salam kur i qortoi faraonin dhe profetin kur i qortoi mushrikët nuk i qortoi pse adhurojnë statujat, por i qortoi pse e kufizojnë Allahun vetëm te statujat. Shu çfar humbje qartë, vallahi. Pse e kufizojnë dhe i kanë thënë një personi që ishte për këtyr i kanë thënë por e po kjo që thoni ju bin kundërshtim çan në Kur'anin me Sunetin. E tha ky personi që është si punë Harun Jahjas, tha, Kurani dhe Suneti gjithë është shirkë. Allahu në rritë. Pse? Sepse shirku për këta është ta kufizosh Allahu vetëm të një gjë. Kurse të uhidi është pretendorë se Allahu është në çdo gjë. Në tëtë? Dhe Harun Jahjas këtë dhe ideje. Unë kam dialogu me i person, i cili kishë këtë ideje dhe kishë e marë nga Harun Jahjas. Pa folë pasaj për ato gabimet e tjera më radhë. Problematika e këtyre njerëzve është që këta marrin disa gjëra nga Perëndimi, të cilat thonë që janë zbulime. Por unë po u them që shumica e tyre nuk janë zbulime, por janë iluzione që s'i ka vërtetuar kush. Edhe sa çështje kanë dalë, deri dje thoshin që ishin të sigurta, sot u hodhën poshtë sot janë pasigurta. Po tregoj një shembull thjesht. Për shembull, për çështjen e teorisë gravitetit, forcës tërheqëse të tokës. Ju dem tani keni dëgjuar të gjithë, domethënë atë që kanë nxjerrë Isaac Newtoni që thonë që i ra një moll nga koka atij dhe po dalliqet aty ora, kupton? Gjoja domun se mes me ansaj zbuloi ai domun që domethënë pas ka fort rrese me radh, Allahu alem ka aska, domethënë ne dimë numërin që gjëja bën nga lart poshtë. Pse bien? Domethënë ne mund të bëjmë kontradiktë në mënyrën se si e shpjegojmë. Nëse numërin që bien nga lart poshtë, të shikojmë sutton, që s'ka nevojë për argumente. Kë duhet qartë. Isaac Newtoni thotë që kjo është forca e gravitetit, kurse sot ka dalë një shkencëtar francez që thotë nuk është forca e gravitetit, por është tryshnia e ajrit. Ajo që i bën gjë që të bie nga lart poshtë.
Hajde i dhe poshtë, i vërdetoje. Dal një person thot ka thënë Allahu Kur'an, jetë kuarnor, që vërdeton teorinë e Isaac Newtonit. Po kur dal ky i ri, po se çfarë do thot? Me teori të re. Dhe marrë jetë kuarnor, po se jo në fakt se kishim gabim ne, kishim punë me Isaac Newton, po kemi punë me të tjetrën. Pastaj kur thënë poshtë një teori tjetër ata, edhe pastaj jo në fakt edhe këtu, në fakt tu, në fakt atje, edhe dalin pastaj pastaj të fjalë shëllëtimit që ka thënë, duhet të ketë shumë kujdes ai person i cili i merë e kuarnore dhe i përshat me shkencët. Sepse, në ratë parë duhet di njërë, a është e vërtet që është zvulluar, dhe dyta duhet shikoj, a ka prej se leve që kanë shpiguar të jetë të dhe forma, po ja. E këptu ti dhemë? E parë duhet shikoj, a ka një prej se leve që kanë shpiguar të jetë të dhe forma, dhe dyta, a është e vërtet që është zvulluar? Sepse nuk është shaka o vlezë të marrë jetë një kuarnore të shpikuar si pas, dhe më dhënë. Sipas iluzioneve të njerëzve, ne sipas nesër mendoni pak sigurt dalë një shkencëtar ta hedhi poshtë, ta hedhi poshtë këtë ide që ne pretendojmë se kjo është Kur'an. Nëse i jetë poshtë, ç'do të bësej? Ç'do të bësej poshtë? Atëherë do dalin qafier do thon Kur'ani nuk është i vërtetë. A është kështu? Do thon nuk është i vërtetë, pse do të se ja, doli shkencëtari vërtetoi që kjo që thot Kur'ani është e vërtetë. Çfarë kemi ne ta fusim Kur'anin gjithë sokake? Çfarë kemi ne? Ta fusim Kur'anin gjithë sokake të këtyre qafirave. Vallë na rujt. Allah i shpërblet vazhdim për kezmarin, kjo ishte koha të malë që e gjithë të rëmërëmë, ma shumë sejmë i kohë, kërkojmë halë atë një sistemë në këllë e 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 këll